Ju përshëndes të gjithëve nga Breaking në Top News. Unë jam Dafina Hysa, do të jemi bashkë një transmetim të drejtë për drejtë prej afro 3 orësh. Do të kemi në fokus zhvillimet kryesore të ditës, se do të flasim për situatën kritike që kanë shkaktuar vatrat e zjarreve në mbar vendin. Një ditë më parë Ministria e Mbrojtjes bëri me dije se ishin aktive 47 vatra, gjatë ditës së sot me 11 të tilla, e duket se një situatë problematike është në parkun kombëtar të Prespës. Do të ndalemi edhe tek ngjarjet të tjera, një ngjarje mjaft e rëndë që ka ndodhur 2 ditë më parë në Pogradec, është rrahur për vdekje një 42 vjeçar. Në fakt fillimisht u raportua se ishte një vdekje aksidentale, ndërkohë më pas është zbardhur se ai ka humbur jetën për shkak të dhunës së ushtruar ndaj tij. Motra dhe familjarë të tjerë kanë artikuluar akuza të forta ndaj policisë. Sipas tyre, policia e Pogradecit ka fshehur këtë ngjarje të rëndë. Ka pasur një reagim më pas edhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Rumbullaku, i cili ka kërkuar hetime të thelluara për mënyrën se si ka operuar dhe ka raportuar këtë ngjarje policia vendore në Pogradec. Do të ndjekim shkurtimisht deklaratën e motrës së të ndjerit dhënë sot për mediat, e më pas do të jemi në një lidhje me kolegen Dorela Çule, e cila e ka ndjekur nga afër këtë ngjarje të rëndë. Për ngjarjen më ka marrë telefon djali tezës, në telefon ka marrë babi Musak, babi flinte gjum, përgjigjum, e thot urgjent në spital. Vrapoj për në spital. Futem direkt të urgjenca, e shikoj eklin të shtrirë, të masakruar. Me mjekët që ishin duke i dhënë ndihmën e fundit, ai ndoshta kishte mbaruar në atë moment, por ishin duke i bërë elektroshok. Asi, do më thënë, nga familjarët nuk e pranonin që kishte ndodhur. Dërisa dorëzohen mjekët që na i heqin gjitha pajisjet, që nuk mund ta kthenin në jetë. Në shok dal jashtë, ishte plot me polica. Pyes çfarë ka ndodhur. Edhe më thonë është rëzuar. Kanë folur për pjesën është rëzuar, goxha, deri në pjesën nuk e dim. Por jo që të vinë që të thoshin. Kemi lëshuar njerës, po mbledhim prova, po marim kamerat, kemi marrë dëshmitar. Policia ka lëvizur shumë vonë. Do të thotë që kanë qenë në lëvizje nga të tjerët për të sjellë kështu. Ju nuk ju thamë në asë një moment që kishte pasur një sherë që ishte punuar? Asë një gjë, akoma. Asë një gjë, akoma. Informacioni vetëm është marë, jam dhe me thëmë, mirë që nuk kam lexuar media ditën që thoshin ka vdekur një në gjendje të dehur dhe është rrëzuar, se nuk e di si do e përballoja. Nuk i kam lexuar media atë ditë. I kam hapur media shumë e vonesë. Mora vesh për daloj qartë se ishte që ishte i dhunuar, daloj nga mjekët që ishte i dhunuar dhe nuk thuhej nga askush që është i dhunuar. Nuk thuhej nga askush që është bërë një vrasje, e kanë vrarë dhe e kanë masakruar në mes të rrugës. Në tuf, e kanë hedhur në rrugë, e kanë braktisur, e kanë lënë. Ambulanca nuk vinte. Është afruar, ka gjetur djalin tezës tim të rrethuar me njerëz, merrte ambulancën, zhvonuar ambulanca gjysmore në Pogradec që për 2 minuta arrijej. Policia nuk pranonte që të lëviznin trupin, duhet të vijë ambulanca. Ai më ndoshta ka qenë gjallë, mund ta shpëtonin, nuk e di. Nuk e di. Ai ishte i vdekur. Ka pasur konflikte. Ekli është njeriu më i butë, është trunim i dashur, është e duan të gjithë. Është familjar, punonte shumë. Ka qenë, ishte në punë e tij, sa ka mbyllur punën, ishte me qef, sa ka mbyllur punën, ka dalë nga lokaliti, nuk e di çka ka ndodhur, e kanë kthyer, e kanë provokuar, e kanë ngacmuar. Edhe pastaj kanë vrarë. Nuk është vrasje në bashkëpunim, nuk është një njeri këtu, këtu është bashkëpunim dhe shteti që ka pritur, e ka fshehur ngjarjet, aty ku është trira i kalonin makinat, nuk ka shirita, njerëzit pinin kafe, një njeri i shtrir. Është njeri. Po flasim për një njeri dhe e ban me një njeri këtë me gjakfëtullësin më të ftohtë. Kjo është vrasje nga të gjitha anët, këtu ka shumë vrasës, nuk është një vrasës. Kjo gjë sapo ka filluar dhe mos zgjas duart askush të bëhet palë, mos se guxon dikush të bëhet pjesë e padrejtësisë, mos e gënjej mendja. Kushdo që ka guxuar të kthehet mbrapsht dhe mos guxoj më. Ju tani të jetojt qdoj gjë në detaje,
çdo gjë që ka ndodhur, çdo gjë që ka marrë frymë atje që është bërë pjesë, çdo gjë që është bërë në bashkëpunim, çdo mizë që ka kaluar aty, çdo kush që ka parë, gjithë plerat që janë fshehur, çdo kafshë që ka guxuar tjetë aty, të ketë frikë, të fshihet. A të thonë nuk ka kamera, të thonë nuk parë gjë, kush bastard, thotë nuk kam parë gjë, kur shikon duke u masakruar një pambrojtur. Një pambrojtur, kush është i forti këtu? Kur godet të pambrojtur. E kemi nisur në fakt emisionin e ditës së sotme me këtë deklarat mjaft të dhimshme, akuzat të forta të motrës së të ndjerit, në fakt gjej rastin të përcjell ngushëllimet e mia për familjen Proga, urojmë të zbardhet sa më shpejt kjo ngjarje rënde dhe autorët të vijnë përpara drejtësisë. Dorela Çule, gazetare e Top Channel e po ashtu avokati Kujtim Cakrani do të jenë në lidhje të drejtë për drejta në këtë pjesë të emisionit, pjesë të parë të emisionit Breaking për sot. Përshëndetje. Dorela, përshëndetje. Përcollëm rrëfimin mjaft të ndjer, të dhimbshëm të motrës së 42 vjeçarit. A është mësuar për konfliktet të mëparshme mes të ndjerit dhe autorit të dyshuar apo të akuzuar për ngjarjen? Dafina, unë në fakt do të nisë me një kronologji të atyre çfarë kanë ndodhur dhe çfarë janë bërë me dije deri tani, sepse ngjarja vijon të jetë ende e veshur me paqartësi. Buzëmbrëmjen e së shtunës është dhënë njoftimi për një person që ndodhej në rrugë i rëzuar, dyshoi që mund të ishte në gjendje të dehur ose që të ishte përplasur nga një automjet. Kjo ka bërë që policia të shkojë në vend ngjarje, që të kërkohet ndihmë mjekësore, por në asnjë moment nuk është përmendur fjala që të bëjë fjalë për një konflikt apo për më tepër vrasje, sikundër rezultoi. Deri ditën e djeshme, para ditën e ditës së djeshme, pra ngjarja ka rezultuar si aksidentale dhe vetëm para ditën e djeshme policia ka njoftuar në fakt se kishte arrestuar 4 persona, një si autor të vrasjes së 42 vjeçarit dhe 3 të tjerë për mos kallëzim të krimit dhe veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Do t'ju lutem, teknika kam një problem me audion. Po, Dorela, ne dëgjojmë, në fakt dëgjojmë qartë në studio. Ok, atëherë, ajo çfarë po thoja është që bëhet fjalë pikërisht për një kronologji të tillë të ngjarjes, sikundër mund ta keni dëgjuar dhe nga intervista me motrën, në asnjë moment policia nuk ka njoftuar që 42 vjeçari Egli Proka ishte vrarë. Edhe kur kanë shkuar në spital familjarët, kanë komunikuar me policinë e cila ishte duke qëndruar jashtë spitalit, pra pasi ai kishte ndruar jetë në spital, ju është thënë përsëri që mund të ishte një ngjarje aksidentale dhe ka qenë insistimi i tyre, sipas pretendimeve të vetë familjarëve, që ka bërë të mundur të zbardhë deri diku e vërteta. Flasim për një ngjarje të ndodhur në lagjën 2 të qytetit në afërsi të terminalit, ku ka një numër të lartë kalimtarësh, është mjetësh, pra të ndodhur në ditën me diell, kur i thonë dhe në prezencë të shumë njerëzve. Ajo që rezulton deri tani është që Denis Meçe, 29 vjeçar, nipi i një ish drejtori të postës shqiptare, një person i gjithashtu të akuzuar për shpërdorim të detyrës dhe fondeve publike, ka qenë personi që e ka dhunuar 42 vjeçarin, e ka goditur në mënyrë barbare, ai është rrëzuar në tokë, ndërkohë që 29 vjeçari është larguar nga vendi i ngjarjes. E po ashtu të arrestuar nga policia janë dhe Voltan Shulku 40 vjeç, Arjan Manellari 55 vjeç dhe Leonida Guçe 47 vjeç, të tre për shkak se kanë qenë dëshmitar të kësaj ngjarje, por kanë tentuar ta fshehin ngjarjen në rënd. U zbardh sikundër e thash vetëm mëngjesin e dieshëm, paraditën e dieshme, vrasja, ndërkohë që ka pasur dhe kamera sigurie në zonë,
janë marrë të gjitha këto kamera dhe është identifikuar dhe autori dhe është bërë mundur kapja e tij. Gjithsesi, policia vijon të jetë ende hermetike sa i takon shkakut të konfliktit mes 42 vjeçarit dhe 29 vjeçarit. Thon vetëm që bëhet fjalë për një konflikt për motive banale, por pa e bërë të qartë apo pa e thënë konkretisht se për çfarë. Pa dhënë një dinamik të kësaj ngjarje, edhe pse sikundër theksova dëshmitarët kanë qenë të shumtë. Do shtoj dhe diçka, Dafina, një nga shqetësimet kryesore të familjarve është fakti që ambulanca është vonuar. Thuaj se 30 minuta vones, ndërkohë që distanca nga vendi ngjarjes dhe deri tek spitali Pogradecit është shumë e vogël, por për shkak të trafikut, sikundër jemi sqaruar, për shkak të trafikut të rënduar ka qenë e pamundur që ambulanca të arrinte më shpejt. Gjithsesi 42 vjeçari është çuar në jetë në spital, por pavarësisht ndihmës së marrë nga mjekët, ka qenë e pamundur që ai të shpëtonte. Ka pasur trauma dhe goditje në pjesën e kokës që duket i kanë shkaktuar edhe humbjen e jetës. Mirë, Dorela, kam të një pyetje të fundit për ta ndarë së bashku këtë ngjarje mjaft të rëndë. Në versionin e parë policia e raportoi si një ngjarje aksidentale, madje u theksua se mund të kishte qenë edhe nën efektin e lëndëve narkotike, alkoolit, më fal. Pra mund të kishte konsumuar alkol. Ndërkohë, më pas pati një reagim krejtësisht ndryshe. Si e shpjegoi këtë qëndrim zyrtarisht sot policia e Pogradecit? Kush e kqyri vendin e ngjarjes? Çfarë mase është marrë ndaj efektivëve të cilët kanë bërë një raportim krejtësisht ndryshe të ngjarjes? Në fakt, policia nuk ka dhënë në asnjë moment një komunikat apo një oftim zyrtar sa i takon ngjarjes, përveç momentit të djeshëm, kur ka njoftuar arrestimin e autorit. Pra, ne nuk kemi nga policia një njoftim që ka ndodhur një vrasje, nuk kemi një njoftim që ka ndodhur një plagosje, një njoftim zyrtar. Gjithçka është marrë vesh sikundër dihet nga mediat për shkak të personave që kanë parë ngjarjen, që kanë njoftuar që një person ishte ndodhej në rrugë, që kanë kaluar aty dhe kanë parë në mënyrë të rastësishme. Kemi komunikuar, kemi kontaktuar përmes telefonit dhe na është thënë në momentin e parë që mund të ishte, pra paraprakisht, mund të ishte një person i rrëzuar në rrugë për shkak të alkoolit, apo mund të ishte një person i aksidentuar nga një automjet që ishte larguar nga vendngjarja. Ky ka qenë informacioni në momentin e parë. Pas këtij informacioni nuk ka pasur asnjë sqarim, asnjë njoftim paraprak nga policia, qoftë që po hetohej ky rast, qoftë që ishte bëj fjalë pra për një rast të dyshim, për një vrasje që ishin marrë kamerat e sigurisë, pra policia nuk ka dhënë asnjë informacion deri në momentin që njoftoi arrestimin e autorit dhe tre personave të tjerë që nuk kishin kallëzuar krimin. Pra, nga ana e policisë në këtë rast, dhe kjo ka bërë pikërisht që të ngrihen dyshime, sepse nuk ka pasur asnjë njoftim për një ngjarje kaq të rëndë, që në momentin e parë mund të jetë njoftuar, sepse telefonata në polici sigurisht që ka shkuar nga persona të ndryshëm, të cilët kanë parë 42 vjeçarin që ka dalë nga lokali i ti, pra ku ai punonte, ka mbyllur ditën e punës, ka kyçur derën dhe ka nisur të largohet dhe është rrëzuar në tokë. Ky ka qenë njoftimi, po themi, i parë, por nga buzëmbrëmja e së shtunës e deri ditën e djeshme nuk ka asnjë sqarim, pra flasim vetëm për kapje autorësh, por nuk ka një njoftim për një ngjarje kaq të rëndë që ka ndodhur në qytetin e Pogradecit në kulmin e sezonit turistik, në një periudhë kur ka njerëz të shumtë banor, por edhe pushues, dhe kjo e ka bërë edhe më të paqartë situatën. Ndërkohë që ditën e sotme është mësuar se ka nisur, po themi, një hetim sa i takon të gjitha procedurave që janë ndjekur nga ana e policisë për të parë nëse ka patur përpjekje për fshehur këtë ngjarje apo jo, edhe për shkak të faktit që sikundër e thash më herët, autori është nipi i një personi me influencë në Pogradec, ish drejtor i postës shqiptare, por edhe më herët mbajtës i pozicioneve të tjera publike. Dorela, faleminderit për gjithë informacionin e përcjell, do të vijojmë të disë
diskutojmë mbi këtë ngjarje të rëndë, rrethanat, por mbi të gjitha qëndrimin që ka pasur policia e shtetit me avokat Cakranin. Avokat, janë disa momente që duat i diskutojmë së bashku. Një ngjarje që ka ndodhur në një vend shumë të populluar, nuk shohim as ndërhyrje të qytetarëve për të shuar konfliktin, por për më tepër edhe për t'i ofruar ndihmë të ndjerit. Ambulanca është vonuar për 30 minuta, kur dihet se si është distanca edhe gjithë po ta marrësh nga njëri skaj në skajin tjetër qytetin e Pogradecit, është dëtuar, ka qenë në jetë në momentin që kam pritur në spital, por nuk ka mundur të mbijetoj për shkak të plagëve, e më pas do të ndalemi edhe tek qëndrimi që ka pasur policia e Pogradecit. Raportohet një ngjarje aksidentale, pa u bërë këqyrja, apo ndoshta është këqyrur, është mësuar se çfarë ka ndodhur dhe ka pasur një tentativë për ta fshehur këtë krim të rënd. Avokat Cakrani, nuk di nëse e kam avokatin në lidhje. Si e shpjegoni indiferencën e qytetarëve, qofshin kalimtar të rastit, të tjerë që operojnë me biznese aty, apo edhe turistë që mund t'jenë në këtë stinë në qytetin juglindor? Shiko, ngjarja është munduar që të fshihet dhe të bëhet fshehur nga ana e policisë. Kjo është ngjarje të cilën e dinin të gjithë edhe mediat e qytetit, e dinin gjithë qytetarët çfarë kishte ndodhur. Por duke marrë parasysh faktin që personazhi i cili e kishte kryer këtë atentat, pra që kishte kryer akt, ishte një personazh i njohur dhe askush nuk fliste për shkak të rëndësisë së personit. Dhe kjo ka bërë që policia bashkë me personat e tjerë kam dashur dhe jam munduar ta fshehë ngjarjen që në momentin e parë. Policia ka dhënë një version në momentin e parë, ka thënë që ishte një ngjarje e cila ishte aksidentale dhe duke ja kaluar fajin tashmë viktimës, duke akuzuar atë i cili ishte një kirire kështu me radhë. Por Pogradeci duhet atë ne dim të gjithë është një qytet i vogël, është një qytet ku njihen të gjithë ata persona që kanë mbetur aty dhe duke qenë që njihen të gjithë dhe personazhi kishte lidhje të rëndësishme politike dhe duke patur lidhje politike kishte lidhje me policinë e shtetit, kjo ngjarje u mundua që në të gjitha format të neglizhohej dhe të fshihej dhe mos i jepej më rëndësi. Dhe kjo ka qenë momenti i parë kur policia bashkë me familjarët, sepse gazetarët lokal e kanë për të ditur këtë që momentin e parë, policia bashkë me familjarët që kanë një rëndësi se thash politike në qytet, janë për bashkë dhe kanë dashur të fshehin këtë si një aksident automobilistik apo një rrajtje në mënyrë barbare që për 42 vjeçarin. Kjo është një ngjarje e cila deri në çfarë niveli mendoni se janë të përfshirë apo të implikuar në fshehjen e kësaj ngjarje strukturat e policisë vendore? Është struktura policike vendore akuzohet të shefi i komisariatit, i cili ka qenë në dieni të gjithë rrethanave të faktit. Shefi i komisariatit është i akuzuar i drejtë për drejtë që ka dashur dhe është munduar me të gjitha format e ti që ta fshende këtë ngjarje, prandaj komisariati i policisë të Pogradecit duhet të shkrihet i gjithë dhe të ribëhet nga e para, sepse është një ngjarje shumë e rëndë, një qytetar që është dhunuar në mes të qytetit dhe është lënë aty dhe pa ndihmën e shpejtë ambulancës, sepse ju vërtet thatë që ambulanca ka shkuar me vonesë, por duhet ta dimë që Pogradeci është një qytet shumë i vogël dhe spitali i Pogradecit është i aksesueshëm nga çdo cep i atij qyteti në pak minuta. Dhe në këtë kuptim them që është lënë aty dhe ka shkuar në spital, ai nuk ka marrë sipas gazetarëve lokal, që un kam patur një informacion nga ata, nuk ka marrë ndihmën dhe rëndësinë e duhur nga mjekët e spitalit. Pra, duhet të hetuar për tatje edhe neglizhenca mjekët e spitalit për neglizhencën që ata kanë patur ndaj 42 vjeçarit. E them këtë sepse në shumë raste policia e shtetit ka vepruar në këtë mënyrë, jo vetëm në këtë rastin e këtij fatkeqësi, por dhe në shumë raste të tjera dhe në shumë ngjarje të tjera, policia për arsye që i di ajo dhe për arsye politike dhe për arsye të njerëzve të fuqishëm që ndërhyjnë pranë komisariateve dhe oficerëve të policisë, po qofshin edhe në drejtori policisë dhe arrin që të fshihen ngjarje të tilla që normalisht
Kjo nuk i bën mirë jo vetëm viktimave dhe natyrisht kërkojnë drejtësi dhe duhet ta marrin drejtësinë, por e dëmton rënd policinë e shtetit, se gjatë policia e shtetit është e dëmtuar për shkak të skandaleve që po dalin çdo ditë, si e lidhur në skaj në raste të tjera. Tashmë dhe këto i bën një e dëmtojnë shumë imazhin e policisë së shtetit e qytetarëve. Dhe kjo bën që policia e shtetit, qytetarët të mbasin besimin te policia e shtetit. Mendoj që po prokuroria e Korçës tashmë, sepse nuk ka më prokurori po Gradeci, duhet të jetojë në grup këtë, në bashkëpunim këtë ngjarje, jo vetëm personat që janë arrestuar, jo vetëm ata për mos kanëtim krimi, por duhet të jetoj edhe shefa dhe shefi në komisariatit dhe të gjitha enturajin që, e policisë shtetit që përbën trupën e policisë në këtë qytet. Ka pasur, unë përthola që në nisja avokatet e një reagim të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit të Rumbullaku, i cili ka kërkuar dhe ka urdhëruar drejtorinë standardeve profesionale për të bërë një vlerësim të detajuar dhe hetim të thelluar të detyrave të strukturës vendore të policisë së Pogradecit. Si e vlerësoni ju reagimin e Rumbullakut në këtë rast? Kjo tapina është minimumi që bën drejtori përgjithshëm policisë së shtetit. Ai sot duhet të kishte pezulluar shefin e komisariatit, shefin e krimit dhe të gjithë ata që kanë qenë në shërbim atë kohë, pra në atë orar, të cilët që nuk kanë vepruar ndaj kësaj situate. Dhe mbi të gjitha më skandaloze është që policia ka dhënë version të gabuar, kur ka thënë se është gjeturi në pajet ose gjetur në limitet e jetës një personi cili pretendohet se kishte abuzuar me alkol. Ndërkohë që nga familjarët, nga gjithë ata që e njohin atë, ai nuk ka qenë as përdorues i lëndë narkotike dhe as përdorues i alkoolit. Ai ka qenë një familjar dhe ka qenë një djalë shumë shëmbullor për nga pikpamja e vetë disiplinimit dhe i ekspozuar nga i lëndë narkotike dhe alkoolit. Avokat, janë katër persona të arrestuar, një i dyshuar si autor, tre që kanë fshehur krimin. Diçka tjetër, policia nuk ka marrë kamerat e bizneseve që ishin aty. Dhe arsyeja që policia nuk i ka marrë kamerat e bizneseve që kanë filmuar, dhe ajo do ishte një dokumentim i zbardhjes së situatës, e bën akoma më të rëndë situatën për policinë e shtetit, sepse kur ndodhi ngjarje, kur çdo lloj ngjarje që ndodh, policia e shtetit gjën e parë që bën administron kamerat që mund të bizneseve që ndodhen aty afër. Dhe duke administruar këto, ajo arrin paktën në minimumin e një zbardhje të situatës, pra të zbardhjes paraprake të situatës. Dhe duke neglizhuar mosmarrjen e kamerave, e bën akoma më të rënd pozicionin e drejtuesve dhe oficerëve të policisë së komisariatit që kanë qenë atë moment, atë ditë në tur. Pra, avokat, ju e përjashtoni kategorikisht mungesën e profesionalizmit, neglizhencën, pra, mendoni se është e gjitha në keqdashje për të fshehur të krim të rënd? Shiko, profesionalizmi është diçka tjetër dhe fshija është diçka tjetër. Nëse policia e Pogradecit do të ta zbarte rrethanat e ngjarjes, sepse natyrisht policia nuk kryen hetimet i bën prokuroria dhe jo, hetimet i bën me urdhër prokurorisë. Por në momentin e parë, policia në çdo ngjarje që arrin të administrojë të paktën dëshmitë e personave që gjenden aty pranë. Arrin të marri kamerat për të që mbulojnë zonën aty, që tashmë të gjithë qytetet dhe të gjithë zonat në Shqipëri kanë kamera, gjithë bizneset që për hallet e tyre kanë kamera. Dhe policia e shtetit, policia më fakt e Pogradecit, nuk ka bën minimumin e kqyrjes së vendit të ngjarjes. Nuk ka bën një raport, pra një raport bi rrethanat e ngjarjes, pse ky individi u gjetë aty, nuk neglizhoi që të pyetë të gjithë personat që ndodheshin aty atë moment, sepse është kollaj që ti akuzosh ata të tjerët për moskazim krimi. Por problemi që ndron që edhe policia vetë nuk ka marrë këta persona që ti pyesi, pra që të thotë, dale,
ju keni qenë këtu dhe na jepni ne detaje për ta zbarur këtë ngjarje. Avokat, ju pyeta që në nisje, po indiferentizmin e qytetarve, e banorve, e të gjitha tyre që mund të operojnë me biznese në atë zonë, që mund të kenë qenë kalimtar të rastit, kjo si shpjegohet? Si kemi arritur në këtë pikë? Nuk është, okay, është një detyrim, kjo është një detyrim ligjor, i çdo qytetari që shikon kur shikon dhe konstaton që po kryhet një vepër penale, ka detyrimin që ta denoncojë. Por, duke marë parasysh fakti që shumë qytetar kanë dalë zbuluar, jo vetëm në Pogradec, po flasë në përqësi, dhe nga, e them këtë edhe nga puna ime përgjithshme, ku shumë qytetar kanë dhënë informacione për persona policisë, për individ të caktuar që janë me rekorde kriminale, dhe policia çfarë ka bërë? I ka ekspozuar ata pranë këtyre personave dhe të gjithë ata që kanë denoncuar kanë patur më pas, kanë patur probleme. Dhe duke që në këtë kuptim që policia ka që qytetarët kanë humbur besimin, dhe policia e shtetit, të oficerët të cilët e marrin informacionin nga mua dhe ja japin personit i cili unë denoncoj, atëre askush mos prisni që asnjë qytetar të japi informacione ose të denoncoj një krim që ata shikojnë në rrugë. Pra, neglizhenca dhe indiferenca e qytetarëve nuk është sepse janë indiferent ndaj krimit, po janë kanë frikën që ata të denoncojnë sepse mundet që personi që denoncon, nesër ai mund të dalë i lirë, nesër ai mundet mos të akuzohet, mos merr bilesi penale, dhe i shkon i dëmton, e godet, e re, apo i bën një diçka aty. Dhe kështu që kjo është ajo që qytetarët tashmë janë bërë neglizhent dhe janë bërë indiferent ndaj denoncimit të krimeve. Avokat, do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, do të kthehemi pas pak me të tjera zhvillime. Na ndiqni. Mirë, jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të breaking, do të ndalemi në të tjera zhvillime. Gjatë ditës së sotme mësohet se është vënë në pranga pronari dhe punonjësi një njësie tregtare në Himar. Ata kishin kthyer dyqanin e tabakinos në shitje droge, kokaine dhe hashashi. Do diskutojmë mbi këtë zhvillim, por edhe të tjera, vijon të jetë në lidhje të drejtë për drejtë avokati Kujtim Cakrani. Avokat, ka një shtim këto kohë të shitjes së lëndëve narkotike në Shqipëri dhe a vlerësoni se është i lidhur me fluksin e turizmit në vend? Po, pa tjetër, në jug edhe vitin e kaluar, po të rikthemi kronikave, ka patur disa arrestime personave me lëndë që tregtonin lëndë narkotike duke nisur që nga Kosova. Madje ka patur shteta, ka patur edhe qytetar kosovar, por edhe qytetar të tjerë të ardhur nga Anglia kështu me radhë. Vitin e shkuar ka patur shumë persona që kanë janë bënë në përgjegjësi penale, madje ka patur edhe anglez, pra edhe qytetar të huaj, të cilët tregtonin ose vëshisnin lëndë narkotike në për diskotekat ose jetën e natës që bëhet në Drimad apo në Vërmi. Dhe kështu që kjo nuk është një habi tashmë që kanë që është ndaluar dikush në Himar apo do ndalohet dikush tjetër në nesër apo pasnesër. Kështu që kjo atje ku ka një ku ka turizëm, ku ka një jetë nate dhe mos harrojmë që zona e Bregdetit është një zonë jetë që frekuentohet nga persona të cilët të persona të ndryshëm që rëndom ne u themi VIP apo kështu me radhë, ku këta e frekuentojnë pa dyshim lëndë narkotike, qofshin këto të lloj kokaina apo të pije dhe ekstasi e kështu me radhë. Kështu që në këto zona në Bregdet gjën lëndë narkotike të gjitha llojeve, nga kokaina deri tek pjesë deri tek ekstasi apo tek përdorusit e tjerë, tashmë ka shumë forma të lëndëve narkotike të cilat tregtohet. Dhe në këtë kuptim them që rasti nuk është kjo që ka ndodhur, pra arrestimi që ka ndodhur nuk është një rast i izoluar, por është një nga ato shumë raste të cilat gjende në këto në zonën e Bregdetit të Shqipërisë, që nga Vlora ose gjithë Bregdetit deri në Sarandë dhe Ksamin. E qartë, ju thatë që kemi pasur episode dhe në fakt i kemi përcjell edhe vitin e shkuar, por a ka pasur një plan masash kundër këtij aktiviteti kriminal në rritje veçanërisht gjatë sezonit turistik veror? Shiko, tani, kjo është një diçka që nuk ndalohet. Nuk është një gjë që mundet të ndalosh ose pa parandalosh, sepse është një produkt, mund ta quajmë produkt, që kërkohet. Dhe atje ku kërkohet, natyrisht që ajo shitet.
Dhe kështu që policia bën punën e saj me anë të infiltrimeve kështu me radhë, por është e pamundur që ajo të neutralizojë plotësisht këtë trafikim ose këtë shpërndarje të lëndëve narkotike. Kështu që është e pamundur, por do të them edhe diçka që personat të cilët e tregtojnë ose e transportojnë dhe çojnë në zonat e që e shpërndarin zonat e Bregdetit, janë të lidhur edhe me policë kriminal pra të zonës, apo edhe të komisariatave të ndryshme, të cilët kanë dieni për persona të ndryshëm që shpërndajnë lëndë narkotike ose tregtojnë lëndë narkotike, por duke marrë pjesën e tyre të pagesës, natyrisht neglizhojnë dhe bëjnë sikur nuk e shikojnë. Por kjo nuk është diçka që policia edhe sikur ajo të ketë vullnet 100%, është diçka që nuk mund ta ndaloj, sepse nuk mund të kontrollojë mira persona të cilët i hyjnë në Bregdet apo vendë shijojnë plazhet e jugut. Dhe kështu që është një diçka që nuk mundet para ndaloj. Ndërkohë, gjatë 24 orëve të fundit, duke lënë një tjetër çështje, ka pasur 10 ravatra aktive të zjarrit, 47 të tilla bëri me dije Ministria e Mbrojtjes, teksa për sot janë raportuar 11 të tilla. Situata duket shumë problematike në Parkun Kombëtar të Prespës. Do të ndjekim shkurtimisht një material të përmbledhur në lidhje me situatën e zjarreve në vend dhe më pas ne do të diskutojmë edhe tek masat, kapacitetet që kanë institucionet në nivel vendor të qeverisjes, agjencia kombëtare, implikimi sa ajo është përfshirë nga ana tjetër, a kemi nevojë për të pasur mjete në dispozicion apo do duhet që ne t'i kërkojmë fqinjve me pagesë apo qoftë edhe ndihmë nga ajri në raste të tilla mjaft problematike. E ndjekim. Temperaturat e larta por dhe pa përgjegjshmëria e qytetarëve ka sjellë gjatë 24 orëve të fundit në vendin ton 47 vatra zjarri, prej të cilave 36 është arritur të shuhen, përkundër 11 të tjerave që vijojnë të jenë aktive. Lajmi është bërë publik nga Ministria e Mbrojtjes, e cila thekson se në Parkun Kombëtar të Prespës në Malin e That, strukturat vendore kanë punuar pa ndërprerje për izolimin e vatrës së zjarrit, ndërkohë zjarri vazhdon të jetë aktiv për shkak të terrenit të vështirë. Problem vijojnë të jenë zjarret edhe në qarkun e Kuksit, ku dy vatra janë aktive në zonat pyjore të Tërpojës, në fshatin Raj dhe Geg Hysen, e një tjetër në fshatin Qeren, për shkak të terrenit të thepisur. Po ashtu si pas ministrisë thuhet se në fshatin Kus, të njësisë administrative Bërzhit, vijon puna për shuarjen e zjarrit në malin Lug. Vatra është izoluar dhe nuk paraqet rrezik për përhapje. Një tjetër vatër është regjistruar në fshatin Tërnov në bashkinë e Bulqizës. Vatra e zjarrit vijon të jetë aktive pavarësisht përpjekjeve të shumta nga forcat në terren për ta vënë nën kontroll. Në fshatin Selic të bashkisë së Matit, zjarri është aktiv në dy vatra, por për shkak të erës së fortë, izolimi ende nuk është arritur. Në fshatin Skuraj në bashkinë e Kurbinit, nuk ka zjarr të hapur, por tymi vijon si rezultat i djegjes së humusit nën mbimsi. Në vendin e quajtur Mali i Pusit përballë fshatit Zhulat dhe mbi fshatin Sotir, në bashkinë e Dropullit, situata paraqitet e vështirë për shkak të terrenit, ku zjarri aktiv ka kaluar në kurorën me pisha. Forcat vendore janë në monitorim të situatës. Në fshatin Kostar në bashkinë e Finiqit dhe në fshatin Mërtiraj të bashkisë Selenic, zjarri vijon të mbetet aktiv, por nuk paraqet rrezik për banesat, ndërkohë po punohet intensivisht për shuarjen e tij. Ministria bën të ditur se ushtria është në terren për të izoluar flakët në ato zona ku zjarri fiksit nuk mund të hyjnë për shkak të terrenit. Temperaturat e larta, por në fakt në shumë raste zjarrvënje të qëllimshme kanë krijuar një situatë jo pak të vështirë në disa rajone të vendit, teksa nga ana tjetër duket se mjaft problematike gjendja është edhe në fqinjin tonë jugor në Greqi. Avokat Cakrani, ju si do ta vlersonit planin e masave për të përballuar këtë situatë të zjarreve në ditët më të nxehta të vitit, duhet thënë? Ne kemi një problem të madh sepse ne Shqipëria ka problem me organizimin dhe funksionimin e emergjencave civile. Dhe kjo duket nga viti në vit. Ne nuk marrim masa paraprake sepse ka ndodhur dhe vitet e shkuara. Ju e patë që në qytetin e Vlorës në rreth 15 apo 20 ditë më parë flakët të morën në rrethinën e qytetit të doqin plerat dhe nuk ishte me qita civile të reagonin. Ne pam në para një jave më zgaboj në bashkinë e Finiqit, ku në zonat për rreth, ku flakët shkuan deri në banesa, por mos harroni dhe pjesën tjetër të në Shëngjin, ku edhe turistët nga flakët u larguan nga përshkak të flakëve u larguan nga zona. Dhe kjo është edhe njëherë tjetër, tregon edhe njëherë që ne si shtet jemi të pa pregatit.
gatitur për të tilla emergjencat. Këto emergjenca kërkojnë natyrisht një organizim, ne nuk i kemi mjetet e nevojshme, nëse në shtetit tonë Greqia apo Italia ka kanader që i thonë ata avionit të cilët të hedhin ujë nga lartë dhe fikin zjarët, në Shqipëri nuk tonë mjetet nuk janë, ne kemi pa polisë me polisët me mjetet rrethanore kërkojnë të fikin flakët, por kjo të rekon e jetë që shtetit tonë është shtuar përsa i përket edhe emergjensave civile. Kështu që më vjen shumë keq, por kur shikon që pyjet të tëra, që ne i kemi me pakic për shkak edhe të batërdis që shkone pyjet shqiptari që janë prerë këto vite, dhe digjen apo zonat të tëra digjen nga flakët, ajo kjo të lëtë me ndosh që jo vetë me mbegjat civile, por me ndosh që ka edhe dora njeriu të shkajoj të cilat dikon më shumë për të pasur gjarje të tila për arsye qofshin këto turistike, qofshin këto edhe për arsye plektorale. Për arsye turistike, mos harroni që para dy vitesh u ndoq pishporua në Vlorë një pyll ky qindra vjeçar dhe askush nuk mori, në askush mbajti përgjegjësi dhe nuk mori masa. Dhe në atë zonë aty po ndërtohet. Ashtu siç edhe në zonën e Llogaras, është si vendosur në zjarr dhe të gjithë ata banorë aty e dinë shumë mirë kush e ka vendosur zjarrin dhe plakët aty lanë pasoja shumë të rënda, dhe natyrisht këto janë raste që prokuroria do të jetoj, sepse natyrisht ata do të jetoj, jo sepse kanë djenë kush i ka vendosur flakët, por kush e ka vendosur djalin, por do të jetoj me ngjarje të panjohura. Dhe duke jetuar prokuroria dhe duke pyetur banorët e zonës, të jeni të bindur që dalin dhe personat përgjegjës që vendosin flakët. Unë nuk them që të gjitha rastet që kanë dorë njeriu, por në zonat ku ka rëndësi, ku ka interes për ta zhvilluar, për të patur ndërtime kështu me radhë, është dorë njeriu ta që vendos flakët. Kështu që unë mendoj që jo vetëm me gjeta civile që janë të pa përgatitur atë për ngjarje të tilla, por dhe prokuroria dhe institucionet e tjera që të Shqipërisë nuk marrin masa proaktive për ngjarje të tilla. E qartë, ju si e keni parë deri tani mënyrën se si është ndarë përgjegjësia për qoftë edhe ndërhyrja? Kur ka ndërhyrë Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile? Në fakt ne prisnim të ishim në një lidhje të drejtë për drejtë me drejtorin e përgjithshëm të kësaj agjencie Çako, por për shkak se ndodhet në terren, në këtë moment është e pamundur që ne të jemi në një lidhje me të. A i është lënë bashkive të merren kryesisht, pra kur ka ndërhyrë strukturat qendrore, a është menaxhuar siç duhet sipas kapaciteteve dhe mundësive të paktën që kemi, sepse çështjen e helikopterëve ju e prekët më herët. Kemi mungesë të tyre. Në të gjitha vëndet, qofë në Greqi, qofë në Itali, ku ka, ku zjarët janë të përvitshme, meren masa me qëllim parandaluse, që mos të ndodhi në vitin... E qartë, por Greqia, për shumë, pavarësisht masave, ishte vitin e shkuar në një situatë kaotike, dhe duket edhe 24 orët e fundit është pothuaj se një gjendje kaotike. Problemi që ndronë që ne, me të shuar flakët, nuk reagoj, pra nuk marim masa, pse ndodhi? Nuk marim masa që mos të ndodhi më. Problemi që ndodhi, ne gëzojemi që ajo, a i zjarru shua. Po marim rastin e Vlorës. Vlora është e përvitshme që digjen plenat gjithmonë në mojnë gusht. Pra ka minim vit, 3, 4, 5 vite që në të njëti në muaj digjen plenat. Dhe askush nuk ka marë masa. Kri është problemi, plani masave duhet t'je para prakë, nuk duhet t'je plani masave ku ne pasi kemi shuar flakët. Dhe unë nuk janë specialiste me gjatë civile, por problemi që dojnë që duke mos patur hetime dhe duke mos mbajtur përgjegjësi penale thash, që për të gjithë ngjarjet që ndodhin, për me veprimet dhe mos veprimet e tyre dhe planin e masave që çfar meret, atëre do këto ngjarje do të ndodhin, sepse këtu ndodhë çdo gjë dhe nuk mban askush përgjegjësi për punën e tij. Pra, askush nuk i nështrohet një qoftë kjo, jo procedimi penal, po qoftë edhe i masave administrative, pra një hetimi administrativ për se ka ndodhur. Unë e kuptoj që me gjitha civile këtu të gne, kam problemet e tyre, ja shikoj, pëshimë pamjet, që të regoj që ne punojme, ne i fikim zjarën me pjetër rëtanore, po kjo nuk është mënyra për të fiku zjarën. Mënyra për të fiku zjarën janë masa që do të meren me antë ujë, qopë nga toka e qopë nga deti, nga ajdi. Kështu që nëse nuk është e mundu të tërgjysh nga toka, atëre pranda janë masa që meren me helikopterin që nga ajdi. Kështu që ne do të diskutojmë, jo këtë vit, po do të diskutojmë e vitet e ashme, për
nge mbete do një copë pyll, ose në një copë shkurra, nishte pa u djekur, dhe të më viki që do vi. Ndërko, qëndrojmë pak të kënë ndëshkimet. Sigurisht, baza ligjore ka shpërsuar ndëshkimin për të gjitha ta që e vënë zjarri në mënyrë të qëllimshme dhe shkaktojnë pasoja qoftë në sipërfaqet kullosore, ashtu edhe pyjore. Por, ku, në çfarë faze që donë, vënja për para drejtësi se të gjitha tyre zjarë vëndzve? Ta fina, qiko, vëndet e bashkimit e Europian, që qoftë edhe vëndet për rreth mesh, kam polici pyjore. Polici pyjore që ushtrojnë edhe detyrën e oficerit policisë, pra oficerët e policisë pyjore, janë oficer me të gjitha taka që jep ligji për të nisur procedim penal, për të bërë hetive preventive, masa proaktive, për të gjithë personat të cilët janë të dyshuar, qofshin në zonat malore, që mendohet që mund të ndikojnë ose mund të jenë zjarë vëndës. Prandaj them që këto janë ato të cilët e bëjnë një shtet të fuqishëm, duke marrë parasysh faktin që duke ndërtuar struktura të policisë pyjore, por edhe struktura që të bashkëpunoj me emergjenca civile, atëherë mendoj që do jetë natyrisht dhe ligji, ta shpërsohet edhe ligji për sa i përket zjarrvënies, dhe policia të jetë, prokuroria të jetë jo indiferente ndaj këtyre ngjarjeve, atëherë mendoj që do kemi një rezultat për sa i përket zjarrvënies. Nuk ndodh zjarri kur rastësisht. Në asnjë rrethan nuk ndodh, rrethana në vende që ka interesa për blektorin, jeni të bindur që zjarët ja vendosin vetë ata të cilët të duan që të digjen pyje me qëllim që ajo të rigjenerohet dhe të kullosin baktit. Kjo është një tashmë, jo vetë në Shqipëri, është një njohë edhe në Itali dhe në Greqi. Kështu që masat nuk janë thjesht që ti do marrësh një helikopter, dy helikoptera apo dy makina me ujë më shumë. Masat janë të burime njerëzore. Qfarë bëjnë ata të cilët kanë si detyrim ligjor ndërmarjet pyjore që duhet jenë në vigjilencë për të ruajtur pyjet. Kjo është ajo që unë them që duhet mere masa konkrete. E qartë, avokatë, po, shumë knajsi të kishim në këto komunikim, do të vjojmë flasim për situatën e zjarëve, në këto momente kemi në lidhjet e drejt për drejt, zotin Arben Cara, drejtori për gjithë shumë i shërbimit të zjarë fikseve, zotin Cara, për shëndetje, falemderit që jeni me Breaking. Presim konfirmim nga regjia nëse kemi zotin Cara në lidhje apo jo. Pra, si që shpër me dije nga Ministria e Mbrojtjes në 24 orët e fundit, kanë qënë aktive 27 vatra zjarri në të gjithë vendin, pas masave të mara, vetëm 11 të tila rezultojnë aktive të paktën në këto orët e fundit që ne po diskutojmë. Situata mjaft problematike vijon të jetë në parkun komptar të Prespës, por edhe në disa zonat të tjera. Po presë një konfirmim nëse kemi zotin Cara për të ndalur më në detaje mbi masat që po meren për të përballuar këtë situatë. Ndërkohë si që kemi bërë me dije, në një situatë mjaft të vështirë ka qënë edhe Greqia, fqinji ynë jugor, zjarri për masave të mdha ka dalë jashtë kontrolit edhe në periferi të Athinës, duke përfshirë në fakt edhe godina banimi, por edhe automjete. Do të ndjekim shkurtimisht një materiale, më pas do të jemi sërish në studio. Primes ditës së të dielës një re e madhe tymi ka përshkruar kryeqytetin e Greqisë, pas zjarreve të përmasave të mëdha në periferi të Athinës. Zjarret kanë dalë jashtë kontrollit në verilindin e Atikës, periferisë së kryeqytetit grek, duke djegur dhjetra shtëpi, makina dhe hektar të tëra tokë pyjore, buqësore, ndërsa shtrirja e saj ka arritur një distancë deri në 30 km. Qindra zjarfikës u përpoqën të mos lejojnë flakët të kalojnë tek zonat e banuara, deri në mëngjes kur filluan të operojnë mjetet nga ajri. Dhjetra banor nga 11 qyteza dhe fshatra janë lajmëruar dhe urdhëruar të largohen nga shtëpitë e tyre, pasi flakët në shumë vende arrinin 25 metra, ndërsa era fryn me fuqi 8 ball. Flakët tashmë janë 500 metra nga Gramatiko, fshat që ishte evakuuar më herët, ndërsa janë urdhëruar të evakuohen banorët në Drafi, Dhioni, Dasamarisi dhe ata të Pentelit dhe Nea Pentelit, bashkë me 400 fëmijët e një kampisi dhe pacientët e spitalit ushtarak, 414. Autoritetet kanë njoftuar se situata ka dalë jashtë kontrollit, ndërsa mbrëmjen e së dielës ishte e pamundur ndërhyrje nga ajri. Sa kaq në terren po operojnë 560 zjarfikës me 177 automjete, 16 grupe vullnetare si dhe 32 mjete ajrore, 17 avion dhe 15 helikopter. Në zonën e Varnavës,
ku nisi dhe zjarri janë ndjekur të paktën 20 shtëpi dhe flakët kanë mbërritur në një distancë të afërt me zonën e Nea Makrit. Vetë kryeministri grek Mitsotakis ka ndërprerë pushimet dhe është kthyer nga Kreta në Athinë për shkak të situatës kritike. Autoritetet po bëjnë përpjekje për të shpëtuar edhe kafshët duke i strehuar përkohësisht në një qendër koordinimi. Sipas shërbimit sinoptik kombëtar, distanca në të cilën ka shkuar reja e tymit nga zjarret llogaritet të jetë më shumë se 300 kilometra. Greqia ka regjistruar dimrin më të ngrohtë në 10 vjeçarët e fundit. Mirë, ishte një material i përmbledhur për situatën në Greqi sa i përket të zjarreve në këtë ditë mjaft të nxehtë agushti, ndërkohë që edhe në Shqipëri kemi aktive disa vatra zjarri, siç është bërë me dije deri tani nga Ministria e Mbrojtjes, situata problematike vijon të jetë në parkun kombëtar të Prespës, teksa po ashtu vatra aktive të zjarrit, pavarësisht të ndërhyrjes së strukturave, rezultojnë në fshatin Kus, të njësisë administrative në Bërzhit, por konsiderohet një vatër e izoluar dhe që nuk paraqet rrezik për përhapje, po ashtu në fshatin Tërnov në Bulqiz, vatra e zjarrit është aktive, pavarësisht përpjekjeve të shumta nga forcat zjarrfikse për ta vënë nën kontroll. Në fshatin Selic të bashkisë Matit, zjarri është aktiv në dy vatra, për shkak të erës së fortë, izolimi nuk është bërë ende i mundur, po ashtu në Skuraj, nuk ka zjarr të hapur, por tymi vijon si rezultat i djegjes së bimësisë. Në vendin e quajtur Mali Pusit, po ashtu, mbi fshatin Sotir, në bashkinë e Dropullit, situata paraqitet e vështirë për shkak të terrenit, ku zjarri ka prekur edhe kurorën me pisha. Forcat vendore janë në ndërhyrje në angazhime në monitorim të situatës për të mos lejuar më tepër hapjen e flakëve. Në fshatin Kostar, në Finiq, por edhe në fshatin Mërtiraj në Selenic, zjarri vijon të jetë aktiv, por nuk paraqet rrezik për banesat sipas raportimit zyrtar që ka ardhur nga Ministria e Mbrojtjes. Po punohet intensivisht për shuarjen e këtyre vatrave nën bashkërendimin e Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, forcave të armatosura të cilat kanë përforcuar përpjekjet e ekipeve të pushtetit vendor dhe kanë izoluar vatra të rrezikshme në terrene mjaft të vështira, bën me dije Ministria e Mbrojtjes. Ndërkohë si që bëmë me dije, do të ishim në fakt në një komunikim me drejtorin e përgjithshëm të Agjencisë Kombëtare për Mbrojtjen Civile, Hakit Çako, ishte e pamundur për shkak se ndodhet në terren. Në këto momente do të jemi me drejtorin e përgjithshëm të zjarrfikseve Arben Cara. Uroj ta kemi zotin Cara në lidhje në këto momente. Kujtojmë se janë të angazhuar në terren për shkak të situatës problematike që vijon të jetë ende në disa vatra, të cilat uni përmenda pra sipas raportimit të fundit të Ministrisë së Mbrojtjes, të cilat rezultojnë aktive edhe në këto momente. Zoti Cara, përshëndetje. Përshëndetje. Si do ta vlerësonit aktualisht të situatën, cilat janë informacionet më të fundit për zjarrin në parkun kombëtar të Prespës? Të paktën deri tani është bërë me dije se është betejë më e vështirë në të gjitha vatrat e tjera të shfaqura në 24 orët e fundit. Atëherë, ndërkohë që ju po mundoshit të lidheshit me mua, unë po isha në komunikim me strukturat e MSSH-s që janë aktualisht në terren po në zonën e Prespës, pra në parkun kombëtar të Prespës, ku relativisht është një situatë e agrovuar nga zjarri, pra ka marrë për masa shumë të mëdha për shkak të erës që e favorizon atë. Strukturat e MSSH-s, të mbrojtjes civile, të FAS, të forcat të armatosura, janë të angazhuara plotësisht për shuarjen e flakëve, ndërkohë që dje që ditën e pardjeshme në orën 12 natës deri në brëm kam qenë vetë në drejtimin e strukturave operacionale, por vatra është ka një sipërfaqe shumë të madhe dhe është e pa mundur që të vijet nën kontrol, pasi bari thaq, shkuret, pyjet, le themi, ka një intensitet të lartë zjarri dhe dhe më tani po punohet, por realisht situata është e vështirë. E qartë, a ka një përllogaritje se sa është sipërfaqja e përfshirë nga flakët deri tani në parkun kombëtar të Prespës? Këtë nuk mund ta them, pasi drejtoria e pyjeve po merret me vlerësimin e dëmeve dhe sa është sipërfaqja, pasi jemi gjatë gjithë kohës duke u marrë me vatrat e zjarrit jo vetëm në Prespë, por në gjithë Shqipërinë, pasi siç ju e dini, situata në gjithë territorin tashmë është e agrovuar, kemi zjarr në Finiq, kemi zjarr në Mirdit, kemi zjarr në Peshkopi, pra
në zonën Maçallarës, kemi zjarë pothuajse vatra zjarri në gjithë territorin dhe ajo çfarë ne është dhe duhet bëm është që të mbajmë në kontrol vatrat e zjarrit që mos kemi humbje jeti, mos kemi djegje banesash, që është shumë e rëndësishme për ne dhe me përllogaritjet dhe sipërfaqet e djegura do të merren drejtoritë për kase që kanë dhe në sesion. Është qartë, sigurisht kjo i takon një fazë të dytë, emergjenca është për të kaluar, qoftë për të mos pasur probleme në njerëz dhe nga ana tjetër për të shpëtuar edhe njësi të banimit apo edhe tregtare. Po, patjetër, zoti Cara, po deri tani a janë mundësi të qoftë me burime njerëzore, qoftë me mjete për të përballuar këtë situatë që ka sjell gushti në Shqipëri? Nuk mendoj që kanë munguar mjetet dhe burimet njerëzore derim tani, pasi në të gjitha vatrat e zjarrit ne kemi aktivizuar fiken dhe nga aeri, por vatrat e zjarrit kanë qenë tepër të agrovuar, kanë qenë me sipërfaqe të konsiderueshme, gjë e cila ka bërë që të mos vijnë nën kontroll, pasi këtë gjë dhe këtë fenomen po e hasin dhe shumë vende tjera të cilet janë shumë më të kompletuara se vendi jon dhe nuk po i vënë dot nën kontroll vatrat e zjarrit. Burimet njerëzore, kapacitet logjistike, gjitha strukturat e shtetit janë në terren në çdo bashki dhe nuk ka munguar në asnjë rast ndihma si nga ajri dhe nga toka. Por jemi në pikun e vapës, jemi në pikun e thatësirave, si që dhe dini dhe vetë, nuk kemi pasur asnjë pikë shi në këto dy muaj, dhe kjo është ajo çfarë ka bërë që situata të jetë edhe në alarmante edhe në këtë gjendje që ne jemi tani. Zoti Cara, a janë zjarrvënje të qëllimshme? Pra këto vatra që ne po diskutojmë të paktën të 24 orëve të fundit? Atëherë, asnjë vatrë zjarri nuk është e rastishme, asnjë vatrë zjarri nuk lind vet. Vatrat e zjarrit janë aksidentale dhe të qëllimshme. Që do të thotë, policia e shtetit ka vënë në pranga disa persona të cilët dyshohen për zjarrvënje. Pra gjithmonë flasim dyshohen pasi deri kur të vërtetohet me prova që personi që është shoqëruar e ka vënë zjarrin nuk mund të quhet një person, pra nuk mund të quhet një zjarr. Pa diskutim, do të marr kohë derisa të hetohen edhe të gjykohen. Po zoti Cara, janë raste aksidentale, pra nga hedhja e një cigare të pashuar apo zjarri vënë qëllimisht për arsye që ndoshta her pas here ne kemi diskutuar, ripërtëritje kullotash apo edhe për të hapur troje për ndërtim. Po të marrim rastin e Prespës, ne kemi të pas të bëjmë një nga informacionet paraprake që unë kam, kemi pas bërë me një camping i cili është përdorur dhe zjarri për të pjekur diçka, për të bërë një barbecue, diçka tjetër, dhe aty kjo ka qenë dhe shkaku që është shkaktuar dhe zjarri në malin e Prespës. Pa tjetër që këto mund të quhen dhe aksidentale, nga njerëzit nuk e kanë informacionin e duhur, ndoshta që ky zjarr i vogël mund të kthehet në bumerama shushis dhe po kthehen ku strukturat po punojnë natë ditë për t'i vënë në kontroll dhe e kanë dhe të pamundur në ndonjë rast. A do të cilësoni të një zonë tjetër përveç Prespës që është në këto momente problematike? Problematika është dhe zona e Finiqit, ku dhe vetë zoti Qako është tani në këto momente në vendin e ngjarjes, ku po punohet. Realisht kemi arritur që në zonën e Finiqit duke dërguar dhe disa strukturat mëzërshës të bashkive fqindje dhe forcat armatosur dhe helikopteri është bërë mundur që të mbrohen pra fshatrat dhe banesat për rreth dhe zjarri tani aktualisht është me përmasa, por është vetëm në zonën pyjore dhe ka kaluar tashmë rreziku për banesat ku për para 2-3 orës ishte evident. Ju theksuat më herët që nuk ka munguar ndërhyrja qoftë nga toka, qoftë nga ari për të shuar këto vatra zjarri. Ku i kemi siguruar mjetet për të shuar, për të ndërhyrë nga ari, duke qenë se në Shqipëri nuk kemi të tilla të përshtatura apo jo? Helikopteri në çdo ditë që është kërkuar në çdo vatrë zjarri ka qenë prezent në të gjithë zonën. Aty ku është parë arsyeshme që helikopteri të shkojë të aksesojë dhe të ndihmojë për fikjen e zjarrit, ka shkuar dhe ka ndihmuar në fikjen e zjarrit. Qoftë edhe e kemi në Shqipëri këtë helikopter apo e sigurojmë nga shtetet fqinje? Helikopteri është në Shqipëri dhe po punon çdo ditë në vatrat e zjarrit ashtu siç dhe po punon tani në zonën e Finiqit, pra. Ka vajtur nga Kruja në Finiç, ka vajtur nga Kruja në Dropull, ka vajtur në gjitha vatrat e zjarrit, ku është pare arsyeshme që helikopteri duhet të ndërhyj për të mbrojtur shtëpit dhe zonat e mbrojtura, helikopteri ka qenë në çdo moment aty. Por jo vetëm, ne kemi marrë për zjarret e mëparshme, siç ju keni ndjekur në zonën e Shëngjinit, kemi marrë ndihmë nga Italia, pra mekanizmi evropian është futur në punë dhe është kërkuar ndihmë dhe na është ofruar pra nga ata.
pra kanë ndihmuar, asistuar në fikjen e zjarrit dhe avion nga Italia dhe vende tjera. Zotitara, faleminderit për këtë komunikim, punë të mbar, ju dhe gjithë kolegëve tuaj të angazhuar. Në fakt, zjarfiksit janë heronjë të heshtur që përballen me mjaft situata të vështira, jo vetëm të zjarreve, por edhe në raste të tjera të emergjencave civile për t'u ofruar ndihmë e mbështetjen e duhur qytetarëve. Shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi pas pak. Mirë, jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të Breaking, siç thash më dini, në fakt deputetët janë në pushimet e verës për shkak se është mbyllur sesioni parlamentar, megjithatë nuk kanë munguar edhe zhvillimet politike. Një prej tyre ka të bëjë me vendimin e Spiro Palit, kryetares së re të kuvendit, për të thirrur Këshillin për legjislacionin për mandatin e deputetes socialiste Olta Xhaçka pas vendimit të gjykatës kushtetuese, po ashtu edhe kërkesës së përsëritur të deputetëve demokrat. Ndërkohë nga ana tjetër ka pasur një akuzë të demokratëve kundrejt socialistit deputetit Sinaj, ka reaguar dhe ky i fundit që nuk ka përfituar para nga buxheti i shtetit. Do diskutojmë për këto zhvillime, kam kënaqësinë të kem në studio ish deputetin Azgan Haklaj. Mirë se erdhët në Breaking. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Në fakt, janë ditë të vakta sa i përket të zhvillimeve politike si që dhe pritej, me gjitha të tek tuk ka pasur edhe ndonjë lëvizje, duket veçanërish nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike që drejton Berisha. Si e patë vendimin e Spiro Palit në lidhje me çështjen e mandatit të deputetes socialiste Xhaçka? Në 27 gusht do të mblidhet Këshilli për legjislacionin dhe më pas raporti do t'i dërgohet në seancën e parë kuvendit, pra kur të vi dhe të nisë punën sesioni i ri parlamentar në shtator. Po, ishim përpara zgjedhjeve të himarë, si natë me përpara këtu, tamam ditën e zgjedhjeve dhe parashikuam atë që do të ndodhte. Dhe ndodhi ajo që parashikuam në studion tuaj, zonja Dafina. Sigurisht që edhe zonja Xhaçka, edhe zoti Ameti, po përdoren për të eklipsuar ujdin që ka bërë zoti Sali Berisha dhe zoti Edi Rama për mbylljen e listave, pra për masakrën që i kanë bërë kodit zgjedhor, duke rrëzuar vendimin e gjykatës kushtetuese. Pra duke mbyllur listat, dhe këto dy ngjarje po i përdorin për të eklipsuar pasojat e ujdive të njëra pas tjetrës të zotit Berisha me zotin Rama, që i kemi trajtuar, që nga amnistia penale, reforma zgjedhore, dhe tani kanë ujdinë e fundit për të goditur spakun. Ka disa grupime që e kanë kundërshtuar të pasurit e kodit zgjedhor në këtë mënyrë, mbylljes e 1/3 së listës dhe rrjedhimisht të përzgjedhjes nga ana e kryetarëve, kryesisht të deputetëve të arshëm për llogaritë të rreth 100, dhe kanë bërë me dije se do t'i drejtojnë gjykatës kushtetuese. Si mendoni ju? Sigurisht. Çfarë qëndrimi do të ketë kushtetuesia në momentin që palët do të depozitojnë, apo këto grupime që e kanë kundërshtuar kodin zgjedhor do të depozitojnë kërkesën e tyre në këtë gjykatë? Partia Demokratike, Demokratët Euroatlantik, do të bëjë ankimimin në gjykatë kushtetuese të ligjit për reformën zgjedhore, për mbylljen e listave, sepse është rrëzim i vendimit të gjykatës kushtetuese. Me vendim gjykatës kushtetuese listat janë të hapura dhe se është qenuar rënd sovrani, pra është qenuar institucioni i votës së lirë. Ne kërkojmë asgjë tjetër më shumë se sa zbatimin e kushtetutës, që neni dy thot vota është e lirë, e barabartë dhe e ndershme. Cila është njësia madhe se e ndershmërisë apo barazisë votës? Kur një mandat në Kukës merret me 13.500 vota, një mandat në Vlorë merret me 8.000 vota, 6.000 vota, një mandat në Tiranë me 7.000 vota. Pra ne këtë kërkojmë zbatimin e nenit dytë të kushtetutës, ne kërkojmë zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese. Gjykata kushtetuese në këtë rast do të vendosë pastaj të mbajë vendimin e vet apo të nënshtrohet presionit të parlamentit. Të parlamentit që është kthyer në shtojc apo zyrë notariale e qeverisë shqiptare. Zonja Xhaçka ka humbë çukur mandatin. Kjo është një ping-pong që po bëhet, një lojë, një ja përcjell gjykatës, si se përcjell gjykatës, dhe kanë arritur aty sa të thonë që do të marrim vendimin e Komisionit të Venecias. Po si mund të merret vendimi i Komisionit të Venecias kur vendimi i gjykatës është i detyruar për të zbatuar? Pra jemi në kushtet e mirëfillta të një grupi shteti që i kemi thënë herë tjetër, duke goditur institucionet kushtetuese si jemi në një ngërç të fortë mes pushteteve. Po atë diskutojmë, grupi shteti është i mirëfillt.
rrëzimi i reformës, rrëzimi i vendimit të gjykatës kushtetuese, edhe për rastin e Çaçkës, edhe për reformën, edhe për ligjin zgjedhor. Kemi goditë që bëhet dy institucione kushtetuese, kontrolli i lartë shtetit dhe i inspektoratit të lartë të deklarimit të pasurive, që janë dy institucione distributore të SPAK-ut, pra janë institucione kushtetuese. Pra kemi një puç kushtetues. Siç kishim dhe vendimin e gjykatës së apelit që rëzoj vendimin e gjykatës së lartë për të bërë një vendim të plot për gjyqin për Partinë Demokratike. Pra kemi një uzurpim të padrejt, të paligjshëm të Partisë Demokratike, përvetësim të paligjshëm të titullit zyrtar. Dhe ne këtë kërkojmë. Pra dy ngjarje madhore do të kthejnë shpresën të shqiptarët. Vendimi i gjykatës së lartë për Partinë Demokratike, pra partinë legjitime, dhe vendimi i gjykatës kushtetuese për kthimin e përfaqësimit të votës së popullit. Nisëm nga fakti ligjor që ju keni konsultuar edhe me juristët, kur pritet ky vendim i gjykatës së lartë për pretendimet që keni në lidhje me logon dhe vulën? Gjykata e lartë ka pranuar rekursin, edhe shpresojmë që për shkak të impaktit që ka në publik, kjo ngjarje e madhe, do të gjykohet shpejt. Ne kemi kërkuar gjykim të thelluar, sepse gjykata e lartë i kërkon gjykatës së apelit gjykim të thelluar, i ka thënë gjykim të njanshëm, ka shënuar një precedent të rrezikshëm, sepse me gjykimin e pjesëshëm apo të njanshëm ka shënuar një precedent të rrezikshëm. Ka rrëzuar hierarkinë gjyqësore, ka rrëzuar vendimin e gjykatës së lartë, ka rrëzuar hierarkinë gjyqësore elektorale, ka rrëzuar Kasin, Kolegjin Zgjedhor, Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ka bërë të pavlefshëm këshilltarë të zgjedhur nga Partia Demokratike. Sepse në vendim thuhet nuk kishte fuqi juridike zoti Angela Dalibej për shkak se s'kishte fuqi juridike zoti Luzim Basha. Tani zoti Elibeja i ka firmosur këshilltar, tani janë të ligjshëm, sepse jurisprudenca është logjik, janë të ligjshëm apo të paligjshëm këta këshilltar, që janë firmosur me votën e Alibejt, me firmën e Alibejt. Kanë kaluar vendimet e Alibejt, kanë kaluar nga Kasi, komisioni e dhe, pastaj komisioni i qendrorë zgjedhjeve dhe po populli ka dhënë votën. Pra, ata kanë rrëzuar sistemin, kanë rrëzuar 14 majnë. Me qa? Për qfar? Për një vendim që kanë dhënë, pa e parë dosjen fare. O pse, mendoni, nëse gjithçka ka ndodhur kështu? Është përvetësimi paligjshëm i titullit zyrtar, pra. Marrëveshja Sali Berisha. Cili ishte qëllimi? Marrëveshja Sali Berisha Edi Rama është e tillë. Edi Rama pushtetin, Sali Berisha përfaqësimin e opozitës. Tani të ndalim pak. Pra ju po akuzoni në këtë rast trupën gjykuese se është e kapur nga politika? Po diskutim. Unë nuk po akuzoj gjykatën, po akuzoj një trup gjykuese. E kam thënë herë tjetër. Është komisioni, është një trup gjykuese e kapur nga Balluku dhe Rama. Është dhënje e vulës. Pse është dhënje e vulës? Sepse gjykata e lartë kërkon gjykim në themel. Kur të hapet kjo dosje, çfarë do të dalë atë? Formularë të falsifikuar, përvetësim i vulës dhe firmosje, vulosje me vulën e degës numër 3. Dokumentacioni i një partije, vuloset me vulën e përgjithshme, me vulën kombëtare. Dhe dali një serë vepra shpenale të një grupi kolektiv me në krye Sali Berishën. Tani, si i ka kaluar afati fuqia juridike zotit të Enkele Dalibej dhe gjykata jep fuqi juridike komisionit të përkohshëm të themelimit, sepse ai ishte komisioni i përkohshëm. Po, e qartë, ngritni shumë pikë në lidhje me këtë. Edhe një moment. E keni gjithë vëmendjen tek gjykata e lartë? Jo, edhe një moment. Komisioni i përkohshëm i themelimit ishte për 3 muaj. Komisioni i përkohshëm i themelimit ka bërë zgjedhje, një antar një vot. Dhe ka zgjedhur Sali Berishën. Tani në gjykatë është komisioni i përkohshëm i themelimit dhe janë 29 kryetar, bashkëkryetar. Pra asnjëri nuk është kryetar, nuk është as zoti Berisha. E kemi trajtuar dhe në emisionin e kaluar, është zoti Bojan Nishani, Ngjer Nishani që është i vdekur, është zonja Kokalari që është larguar, është zoti Shehaj që është kryetar i një partie tjetër në gjykat, dhe në këshillin kombëtar të zotit Sali Berisha, që tash është nul, për shkakun se është legjitim vetëm Komisioni Përkohshëm i Themelimit, është nul edhe këshilli kombëtar, edhe kryesia tyre, kemi Veslim Murizi, kryetar një partie tjetër në gjykat, antar i këshillit kombëtar Sali Berishës, kemi zonjën Josefina Topalli, kryetar një partie tjetër në gjykat, është antar i këshillit kombëtar të Sali Berishës. Pra, a ka gjë më të tmerrshme se sa ta kapësh, sepse demokracia ka dy shtylla, ka opozitën dhe mazhorancën. Pra, dhe kur kapet opozita, është kap njëra, është kap peng demokracia. Pra, gjithë
këto si i thashë në to, janë reale, zonjë. Jeni i qartë analizën e dhe pretendimet të uaja. Si është përfaqësuar, si është përfaqësuar në himar, partia demokratike. Po, të ndalemi pak edhe tek standardet e himarës, tek ajo që prodhon si proces, reagimet e palëve dhe të gjitha, çfarë pritet të ndodhë me këtë kohë zgjedhor nëse nuk do të ndryshojnë në 2025-ën. Si është regjistruar partia demokratike në zgjedhjet e himarës? Ata thanë me kryetarë Sali Berishën. Nuk është. Atër si ka të zimbërë? Në tërgojnë. Ka e vetëm një mënyrë. Me prokurë. A i ka të thanë prokurë të shi partia e Zotit Shehaj, se është një partijë tjetër? Po Zonja Kokalari? Po Zotit Nishani që është i vdekur? A është e liqë me këtë prokurë? Absolutisht jo. Atër pra, këta e ka të thanë Berisha është përfaqësuesi i përfaqësimit të Partisë Demokratike. Pra, qithë kjo ka ardhë pas ujditës së Zotit Berisha me Zotin Rama. I kemi analizuar ujditë njëra pas tjetërs që nga amnistia penale, kur filluan shashkat në Parlamentin e Shqipërisë, zgjoja për 8 komisionet, pastaj morën 2 komisione, pastaj amnistinë penale, që spaku ose më qartë Altin Dumani u tregoi se sa ishte shifra e personave që kanë përfituar edhe nga të dënuar nga gjykoja dhe të hetuar nga spaku, dhe tani gjithë aksioni i tyre në shtator do të jetë kundër spakut. Më lejoni të bëj një pyetje. Vendimi i gjykatës së apelit për logon dhe vulën, pa, që e hoqi nga Basha e kaloi tek kampi tjetër demokrat. Si ka ndikuar tek demokratët euroatlantik, pra të etiketuar si të tillë? Ka pam largimin e Ali Beajt, po shohim largime të njëpasnjëshme, po të kurret më shumë kjo strukturë, ky grupim politik, apo nga ana tjetër keni pasur prurje të reja? Disa arsye. E para, është çështje perceptimi, çështje durimi, dhe të mos them pastaj kanë shkarë në një skenar të frikshëm. Që do të jetë skenari i frikshëm. Ali Beaj pjesë në një skenari të frikshëm? Në mënyrë të vullnetshme dhe të pavullnetshme. Bash pjesë skenari. Për çfarë dyshoni? Po, për shembull, Ali Beaj ka këmbgulur në kryesinë e Partisë Demokratike që ne s'kemë drejt me mërkurs. Pastaj tha, edhe në qoftë se bëjmë mërkursin, nuk e pranojnë. Pastaj tha, do ta bëjmë mërkursin dhe këto i ka shpjeguar edhe në televizor. E kemi pasur në lidhje dhe nuk e ka parë të arsyeshme për shkak të vendimarrjes së mundshme më pas në gjykatë e lartë. Të gjithë ata që janë mashtruar, të gjithë ata. Duke qenë një jurist që një mjaft mirë procedura të ndoshta. Si? Duke qenë një jurist që një mjaft mirë procedura të arritur në këtë konkluzion. Po prapë gjykata e lartë e pranoi rekursin. Kërkesa e Ali Beaj. E pranon në aspekt informal, por ndoshta analiza që ka bërë zoti Ali Beaj është se pritshmëritë që ju keni nuk do të shkojnë. Po mirë, në të njëjtën linjë me atë që do të vendosë kushtetuesi. Ne kemi marrë një vendim. Gjykata e lartë në rastin e tij. Ne kemi marrë një vendim betejë ligjore, shterruese në të gjitha instancat gjerë në Strasburg. Argumentat i kemi deklaruar publikisht. Është qartë. Publikisht. Pastaj do presim si po ndikon? Do presim vendimin e gjykatës së lartë. Prit pra. Për afër 2 vitesh ne kemi diskutuar për çarjen mes dy grupimeve. Sot çfarë po ndodh me demokratët euroatlantik? Me pyetë pra. Demokratët euroatlantik janë në aksion. Pavarësisht se thonë në aksion ata, aksioni i atyre është falenderojnë Bangladeshin, zoti Berisha falenderoj Bangladeshin për protestat e rinisë në Bangladeshit, meqense jemi edhe te dita ndërkombëtare e rinisë sot. Cila është pritshmëria e rinisë shqiptare atë? Meqenëse jemi te dita ndërkombëtare, rinisë është dita ndërkombëtare, pra që është për shkakun e një numri çështje caktuara kulturore dhe ligjore. Pra ku është rinia shqiptare sot? Cila është zgjidhja e rinisë shqiptare të praktikisë? Ta praktikisë Shqipërinë. Për çfarë? Sepse demokracia shqiptare është në rrezik dhe nuk e fron asgjë. Shteti i shtetit të drejtës është në rrezik dhe kemi probleme të thella me demokracinë sepse është një demokraci me ujdi. 33 vite që nga shenja e diktaturës kemi në ndërtimin e gërmallat e saj neo-diktaturën. Dhe në vitin 2008 kemi ujdin e Zotit Berisha me Zotin Rama që konstruktoj sundimin e dy brinjve të tërkanëshit të Bermudës dhe njërës brinjë në opozit. Pastaj kemi 2017, 2021 ku përfundimisht në 2017 Zotit Meta kaloi me opozitën, u bë president, zonja e zotit Meta kaloi me opozitën. Ai kaloi me opozitën dhe kemi 2021-n grabitjen e karrikës së kryeministit zotit Lulzim Basha. Tani kemi grabitjen e vulës një vit para zgjedhjeve pikërisht për ta mbajtur këtë statu quo të sundimit, jo të qeverisës. Angazhimi i demokratëve euroatlantik është në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar dhe në bashkëpunim me të gjitha partitë politike të harkut opozitar është e angazhuar maksimalisht për të kthyer institucionin e votës lirë, që është gur themeli
i institucionit të shtetit të së drejtës. Do i drejtohemi thashë në gjykatës kushtetuese, ftojmë të gjitha partitë politike që të bashkangjiten në nismin e Partisë Demokratike Demokratet Euroatlantik, të gjithë deputetet që janë deklaruar se jemi kundër mbylljes së listave, janë 35 madje, por nuk kanë shkuar aty të votojnë kundra. Tani është momenti me firmën e tyre të tregojnë qëndrimin e tyre. Se kemi patur dhe deputet që kanë thënë s'ditën më votua. Presidenti John Kennedy thotë pa dia e një votusi cënon sigurinë e të gjithëve. Është rrezik për të gjithë. Po pa dia e një deputeti që s'din të votojnë në parlament dhe për të mbuluar angazhimin që ka marrë dikon thotë nuk di ta të votoj. Ka të tillë në radhat e Partisë Demokratike? Ka patur. Po flasim për legjislaturën aktuale. Po ka patur për legjislaturën aktuale. Para ditë janë te balkoni, mbas ditë vishin tek Partia Demokratike Demokratët Euroatlantik. Të gjithë janë në kërkim të një mandati, po nuk merret mandati kështu. Duhet të vi mandati tek. Por nëse qëllimi i tyre është një mandat, atëherë do ta kenë më të sigurt pranë Berishës sesa pranë Bashës. Po pse pranë Berishës? Sipas për llogaritjeve. Pse pranë Berishës? Se në kushtet aktuale ju po diskutoni që prisni një vendim të gjykatës së lartë, më pas mund të shkoni në një regjistrim të subjektit me një emër test tjetër. Pjesa më e madhe dukshëm është pranë Berishës. Cila është pjesa dukshëm pranë Berishës? I ke pa protestat? Grupi parlamentar. I ke pa protestat? Për çështje antarësie. Po i ke pa protestat? Do duhet të dilni me listat të dyja palët, për të paktën deputetët janë pranë Berishës. I ke pa protestat para Bashkisë Tiranës? A e pave mitingun e fundit Partisë Demokratike që i gjoja dorëzon dhe Edi Ramën Sali Berisha? Dhe nuk arzoj Edi Ramën, por i bëri presion spakut dhe përdori Ilir Metën që ti bënte presion spakut. Pra, si e përdori Ilir Meta? Po ta doli Ilir Meta në mitingun e demokratëve. Nuk janë problematikat e ti, raportet e ti me institucionin e strukturës së posaçme, mendoni se është përdorur nga Berisha? Sigurisht. Është vetë përdorur. Meta përdori demokratët që ishin mbledhur, se nuk është hera parë që po përdor, dhe nuk është hera parë që po i përdor Berisha demokratët. A u bëri thirrje në zgjedhjet e 14 majit? Mos votoni Partinë Demokratike. Kush e voton Partinë Demokratike ka votuar për Edi Ramën. Nga Shkodra, ju drejtuat gjithë demokratëve. Pra i përçau demokratët, i tha mos kandidoni sepse merrni përsipër shkaktimin që na bëhet humbjes ne, pastaj thanë nuk i kanë kandidatët, pastaj thanë mos e votoni Partinë Demokratike, ndonë se ne i ftuam, votoni siglën e partisë tuaj. Ndonë se ne i ftuam për të nesh atyre që kishin dalë me primare. Pranoni siglën e Partisë Demokratike dhe ata nuk e pranuan. Atëherë Berisha i trafikoi demokratët, i çoi tek Ilir Meta. Kështu ka ndodhur prapë. Si e mendon ti? Pse kush është sekretari i partisë? Kush do t'i pajë listat? Me çfarë se the? Kush do të bëj listat? Kush është sekretari i Partisë Demokratike sot zonjë? Është Berisha. Jo, nuk, si është? Unë sa po ta shpjegova? Sigurisht, ju thoni, por në momentin e parë që do të ketë një proces, si një proces? Zjedhor, në momentin që do të ketë një proces. Berisha ka mbështetjen. Në momentin që i ka rrotull sot. Në momentin që do të ketë një proces, e Berisha do të jetë kryetar legjitim, me i zgjedhur me votë, i regjistruar në gjykat, do të jetë këtë formacioni non grata. Është saktë kjo. Prandaj Berisha nuk e bën regjistrimin. Pse si bën zgjedhjet Berisha? Se pyete për strukturat. Kush ka struktura sot? Se janë disa parti që thonë ne jemi frimare, ne kemi struktura. Është i njohur, garoj në Himar. Ne kemi struktura, në Himar kush garoj? Garoj Vangjel Dule. A e ke dëgjuar deklaratën e zotit Berisha? Vangjel Tava thanë, kandidati i vetë ka qenë 2021. Ilir Metës, bashkë fitojmë, dhe tha nuk është as grek, as slav, as shqiptar, është mafioz. A ishte mafioz para disa vitesh, 4 vitesh, 5 vitesh, kur ishte? A ishte mafioz zoti Vangjel Tavo? A ishte mafioz që ishte bashkë me Berishën? Atërë si ishte mafioz, tani është mafioz. Kësi erdi gjikuria zonë? Kush e bënë gjikurin? A ishte bashkëpunim, propozimi gjiknurit, flamurnok, se flamurin me vrapë të kësa Librisha, e kemi gjetë shqiptar Amerikanin. A e diti që është miku me ngushti, Damian Gjiknuri, gjikuria 2 është miku me ngushti Edi Ramës, oligarku Edi Ramës, me këtë talën ata, ata u talën, u përpoqen dhe u talën me Himarën, zonjë. E kemi thënë dhe herë tjetër, 85% janë shqiptar dhe bëjnë betej 2 minoritar. Me Himarën, që e ka emrin shqiptar, ka ADN shqiptare, është qendra graviteti shqiptar, është qendra e Labrisë. Dhe ti shonë 2
minoritar për të bërë njërin kryetar. I qënë dhe prefektin, prefekti, a nuk ka një shqiptar që tjetë prefekt? I qënë prefektin që përfaqësu si vërë e pirit. A ka që, ku shkuën deklaratat nacionaliste të Dirams në Athinë, në Milano? Ku shkuën deklaratat nacionaliste Salibris e Tilir Metës për Kosovën, se ne u këtitin për Kosovën? A ishën këta të parë, këta nacionaliste që mështetën Mitskovskin? Pra, në të qëta versionit, ju theksoni të ka një bashkëpunim dhe një nivellet të tila. Kosovës, se noj, interesat e Kosovës. Po. Pra, ku janë të deklaratat nacionaliste? Pra, ju mendoni se ka një bashkëpunim dhe një nivellet të tila mes Ramës edhe Berishës. Ka, jo ka bashkëpunim, janë një. Po, qëfar fiton kjo i fundi? Jo, ka rrit themelimi. Pjesht drejtimin e opozitës, po, ma që është mjëthuar? Absolutisht, ma që rrit themelimi, dhe rrit themelimi, apo foltoria, dhe rilindja janë një tani. Janë një, Sali Berisha dhe Edi Rama janë një, tash i Merhimarin është vërtetuar katër qipërisht që gjithçka ata kanë ujdin e tyre për të qeverisur Rama dhe për të mbajtur përfasimin e opozitarizmit të zoti Berisha. Pas çdo përplasje që ka pas, i kemi trajtuar her pas here, ka patur një kull tre. Pas çdo përplasje ka pas një pallat tri. Pas çdo përplasje ka patur një ujdi tre. Pas çdo ujdi tre, pra alianca e kullave, alianca e çatis, Sali Berisha dhe Edi, është oksigjen i përkohshëm për autokracinë e Dramës. Sepse, a e ke pa veprimet e zotit Meta? A e ke pa dhe zotin Eron Velia? Të çakurduar totalisht. Pra Spaku, që këta duan të godasin, i ka çakurduar. Ilir Meta shkon e kërcen në malet e Tropojës, vallën e Tropojës, zbathur, si në kohën e paganizmit, në mbjen rritet pagane. Për shkakun se i ka ikë kokra. Kur sekretari i bashkisë së Tiranës e ka tanjerin e përshkritës në Francë dhe hëmë tuç, si kod. Moment e entuziasmi, pas rezultatit historik për përfajsimin e Shqipërisë. Zoti Berisha... Në shkojnë o publicitet, që ndroni në studio, do s'flasim pas pak për situatën më të fundit në Kosovë, do të në bashkohet edhe analisti Agrim Krasnishi në Antishni. Jemi në një transmitim të drejt për drejt të breaking, në këto momente do të ndalemi tek disa nga zhvillimet që lidhen kryesisht me shqiptarët në Kosovë, me mua në studio vijon të jetë zoti Asgan Hakla, ish deputet, do të na bashkohet edhe eksperti për çështje gjeopolitike, analisti Agim Krasnishi. Zoti Krasnishi, përshëndetje, faleminderit që pranuat ftesën. Përshëndetje edhe juve. Kemi përcjell prej ditësh një situatë të tensionuar në veri, pas vendimit të qeverisë së Kosovës për hapjen e urës mbi lumin Ibër, e ndërkohë në fakt unë sot dua të cilë në vëmendje një protestë që kanë bërë shqiptarët në luginën e Preshevës. Ata kërkojnë libra shqip, kërkojnë identitet dhe dinjitet, akuzojnë qeverinë serbe për diskriminim ndaj tyre, në fakt diskriminim që ne kemi përcjell shpesh, në pamundësi për të ngritur qoftë edhe flamurin apo për të treguar një simbol kombëtar, sepse ndryshe i prisnin prangat, siç ka ndodhur deri në nivel drejtues të luginës së Preshevës. Zoti Krasnishi, ndalemi pak tek situata, mënyra se si po i qaset të qoftë komuniteti serb në veri këtij vendimi të qeverisë e mbi të gjitha faktorit ndërkombëtar. Po kritikohet fort Albin Kurti për mos koordinim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, qoftë për vendimin më herët për mbylljen e degëve të postës serbe e së fundmi edhe për hapjen e urës mbi lumin Ibër, hapjen për mjetet sepse për kalimtarët është e mundur. Ju si shihni këto qëndrime të faktorit ndërkombëtar? Fillimisht ne duhet të analizojmë gjendjen tërë për të jap mendimin për merargimin e faktorëve ndërkombëtar siç ju e po tentuar. Kosova që nga viti 1989 nuk e kishte kontrolluar atë pjesë dhe kemi pas të lashe të vazhdueshme për qasje, do më thonë, edhe të qytetarëve shqiptarë të cilët kanë qenë pjesë banorë të veriut Mitrovicës, dhe ne dim paka shumë se qëfar kanë dodhur atje, do më thonë, për këtë periud. Dhe tani më kur institucionet e shtetit Kosovës kanë filluar të veprojnë atje, atëherë dalin pa ato divergjenca, polaritetet, por të ridikon edhe lufta që ndodh mes disa akterve, po flasë ndërkombëtar, njërë që ti konsolidojnë ato interesat e veta geopolitike në rajon, sepse Kosova ndodhët në qendër të Evropës juglindore,
dhe konsiderohet si një pikë gravitacionale midis detit zi dhe Adriatikut dhe konsiderohet si një nyje kyçe që ka edhe impact rajonal dhe ndërkombëtar. Funksion të kësaj, ne tash po analizojmë veprimet e qeverisë e Kurti. Qeveria domthonë ka marrë mosa të rëndësishme për të shtrirë suverenitetin e plot në Atinë, që nga koha e Targave, dhe tani së fundmi mbyllin e pikave të postës sërbë të cilat kanë vepruar vitet të tëra në Kosovë, mënyrë ilegale, duke financuar edhe krimin organizuar që praktikisht asin pengesë kryesore e funksionimit normal të shoqërisë atje, duke përfshirë edhe vetë komunitetin sërbë që gjenë ta. Dhe në funksion kësaj, gradualisht, kjo qeveri e ka smontuar struktura qofsh në ato institucionale sërbë njëkosisht edhe strukturat kriminale kanë vetuar tash edhe njerë me vitet të tëra. Po, zoti Krasniqi, pse nuk po cilësohen vendime dhe veprime të arsyeshme të qeverisë së Kosovës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian? Pse po kritikohet Kurti, madje po i sillet në vëmendje që mund të ketë edhe një ashpërsim të masave? Kujtojmë që masat janë vënë rreth një vit më parë, po diskutohet ndoshta edhe për të reja ndaj Kosovës me këto vendimarje të fundit. Kjo nuk është, domethënë, e kuptuar gjuhën diplomatike të aktorëve kryesorë të perëndimur. Mirë, po në momentet të caktuara, domethënë, duhet vinë në shprehje interesat gjeopolitike të disa aktorëve perëndimur për të qëndruar konkretisht me Kosovën, respektivisht me pjesën tregore, që tash po vjen në shprehje edhe lugina e Preshevës, me qenë se ju e përmendët, sepse janë dy pika kardente, dhe më thonë Veriu i Mitrovicës dhe Kosova si tërsi e CKMR-ët, ndërsa Lugina e Preshevës lidhë boshtin kryesor të koridorit të 10 pan-evropian që e lidhë Europën qëndrore dhe kalën për Macedoninë Veriore dhe lidhë, dhe më thonë, me Greqi. Dhe këtu është gara se cilët aktër në këtë rast politika anglo-amerikane, apo anglo-sanksone, si që imi shumë të gjurë, të qërëm dhe kjo përëndimore që përfasohet nga dy fuqit kryesore që janë Gjermanët dhe Francezët. Dhe vetë fakti që ka pas një plan franco-gjerman për marveshën Kosovë-Sërbi, si pas mendimit tim, se dhe levizje geopolitike rajonale, kjo nuk ka qenë shumë interes i politikës anglo-saksone, sepse për mes soj marveshje, parashije e themelimi një asociacioni sërbë në Kosovë, që faktikisht do të ishte interes i vetë perëndimorëve evropian po flas, sepse do të faktorizonin komunitetin politik në Kosovë sërbë, për të kundërvu politikave amerikane në rajonin e Ballkanit. Faktikisht do të ishte një pyë që evropianët do t'i përdonin sërbët momentet të caktuara për ta destabilizuar rajonin si që e mimësuar dhe më thonë deri më tani, që kjo nuk i ka shkuar për shtati politikës amerikane, sepse në fillesat e saj, në fillesat e bisedime, amerikanët kanë qenë tërsisht të interesuar që të ketë një marveshje dy palqe me njohje reciproke, dhe jo ku në fotën evropianët dhe më thonë për mes bisedimeve teknike, kaluan bisedime politike, ku faktikisht erdhi në pik pytje vetë shteti Kosovës të cilën vetë e këshim pranuar ata. Gjatë të ta përfundoj mendimin, gjatë këtyre bisedime, edhe për kundër që kishte një vendim të gjykatës ndërkombëtare për drejtësi që i dha afirmacion shpallës së pavarësisë të Kosovës, se nuk e cënon randin ndërkombëtar, megjithatë, pofta evropian e futën fusnotën, e kontestuan shtetësinë e Kosovës dhe na pronë në një gjendje ku që 13 vite ne ballafaqohemi me situata të ndryshme si rezultat i paaftësisë, infalitetit dhe mos them edhe ndonjë shprehje tjetër të pikërisht tyre evropianëve, të cilët po synojnë apo po kërcënojnë me masa të tjera ndaj Kosovës. Kosova është e vendosur të mbrojë interesat e veta dhe po mendoj që edhe hapja urës
do të jetë domethënë një përpjekje për ta forcuar kontrollin shtetëror në atë zonë. Është qartë. Zoti Haklaj, e përmenda që në nisje për të hequr edhe një paralele, protestojnë shqiptarët në Preshevë, duan libra, duan identitet, duan të trajtohen me të drejtat e tyre të mos diskriminohen nga Serbia, teksa nga ana tjetër, në veri të Kosovës, qytetarët serb kanë të gjitha të drejtat, ishte në raporte të vazhdueshme sepse Kosova ishte gati për tu antarësuar në Këshillin e Evropës, ku fokusi kryesor janë respektimi të drejtave të njeriut dhe i minoriteteve, pra e mori një notë shumë pozitive Kosova në këtë drejtim dhe shohim reagimin e faktorit ndërkombëtar me mjaft kritika duke e shigjetuar Kurtin për shkak të vendimeve që në fakt janë në diskrecionin e një qeverie, është në sovranitetin e saj të zhduk strukturat paralele, sepse nuk posunon të drejtat e qytetarve. Nga ana tjetër, pse nuk shihni një reagim të faktorit ndërkombëtar edhe për të drejtat e shqiptarve të Preshevës? Duan libra shqip, duan identitetin e tyre, duan të valvisin pa frikë flamurin kombëtar. Po së pari, pra si e shihni ju qëndrimin e faktorit ndërkombëtar nëse bëjmë heqim këto paralele? Së pari, qeveria e Kosovës duhet të kishte një plan për luginën e Preshevës. Në bisedimet me Beogradin, ai nuk ka paraqitur ndonjë. Kosova nuk njihet nga Serbia ende. Po s'ka rëndësi, nuk dihet. Të ngjirte. A mos i takon Shqipërisë? I takon edhe Shqipërisë edhe Kosovës. Që problemin e vëllezërve tanë nga Preshevë ta shtronte në tavolinë bisedimeve. Në vitin me datën 4/7/2011, Rusia ka bërë notë proteste ndaj Azgan Haklaj që kanë studio për Preshevën. Ne kemi bërë një aktivitet kulturor. Ishte në kuadrin 10 vjetorit të dëshmorëve të UÇMBP-s dhe Rusia ka bërë një notë proteste kundër e ka paraqitur pranë Partisë Demokratike atëherë, pranë kryeministit dhe ministrisë së jashtme. Kështu që atëherë ka bërë një notë proteste edhe ndaj Albin Kurtit për një deklaratë që ka bërë në Maqedoni. Pse i lidha bashkë këto? Thatë që Kosova po udhëton te drejtësitë e Evropës me hapa të shpejtë. Ata që këmë gullën ishin Lulzim Basha, Arta Bilali, deputetja e BDI-s Maqedonisë Veriut, Nikol Cama, deputet i Malit Zi, dhe po ecë i mirë, ndërkohë që Albin Kurti shkon në Shkup dhe i fut thik pas shminë e BDI-s, duke shpesuar që do të bëhet baba i kosovarizmit, dhe duke u bërë paternalist në politikën shkupjane, e në vend që cilë të vetë vendosin atje, soli Ivan Stojljkovicin. Zoti Krasniqi njef kush është Ivan Stojljkovici, zotëria nuk njef masakrën e Srebrenicës, nuk njef Kosovën që pjesë të shputën nga Serbia, por pjesë të Serbisë, dhe i ka quajtur heroj ushtarët e Radojčićit, të cilët kishin si qëllim ndarjen e Kosovës, dhe më thënë ndarjen e Mitrovicës dhe destabilizimin e Kosovës. U jam dakord me zotin Krasniqi, por me duhet që ja kumtoj zotit Krasniqi se të gjitha ata që e kundërshtojnë zotin Albin Kurti, Albini ka një grup të madh njerëz që i sulmojnë për anti-shqiptar. Në fakt, unë jam kundër atyre që e quajnë tradhtar tjetrin apo e quajnë hero tjetrin. Unë e sem për ta quajtur as Hasan Prishtina II që mund të ta quajnë Krasniqi, as Ismail Qemali II zotin Kurti, as tradhtar, por veprimet të pa koordinuara me faktorin ndërkombëtar, e konkretisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë kosto e madhe për Kosovën. Ne kemi parë aksionet më dha në veri të Kosovës, në Mitrovic, duke grumulluar armë të shumëta që janë në zonë. A kanë qënë të duhurat? Si? A kanë qënë të duhurat? Ka vepruar si që duhet veria Kurti? As një veprim, nuk duhet jetë i pa koordinuar me faktorin ndërkombëtar. Të detyrosh Shtetet e Bashkuara të Amerikës, alatin strategjik, që në momentet kruciale të Kosovës, e të kombit shqiptare ka qenë me ne, qenë nga konferenca e paqes në Versailles, 1919. Se nuk kombështetet Kosova në shkatrimin e këture strukturave paralele? Cilave strukturave paralele? Strukturave paralele serbe që kanë vepruar. Tani, a thunë du të kene informacionin amerikanë për këto struktura paralele që thotë Zvelqa? Si ka mundësi, si sarë kanë gjarjen në Mitrovicë dhe Veriut, kanë gjarjen në Himarë. Si ka mundësi që kryetarja e grupit parlamentar të Albin Kurtit kapet duke folur Mimoza Kusari Lila, duke folur me vitshte me Radojčićte me kompani, për qëfar duke koditur ushtrinë qlirimtare të Kosovës. Si ka mundësi, zonjë, që Albin Kurti, ky njeri që ruhen sovranizmin, i cënohet sovraniteti në aerodromin e Shkupit, dhe i cënohet presidentja Kosovës, alatja ti, dhe shkon 2-3 ditë mrapa, dhe takon kok me kok Mickovskin,
Mickovski që thot do të çmendoj arritjet e shtetit paritar, pa të barazisë qytetare, të harmonisë ndëretnike dhe të bashkëtesës ndërfetare me orientimin atlantik në Maqedoninë e Veriut. Dhe konstruktor i këtij shteti është Zoti Aliameti. Pra do të çmendoj gjitha arritjet e 20 vjeçare dhe shkon pastaj dhe takon Mickovskin, Stolikovskin, Ekovskin-Baskovski për të goditur kauzën shqiptare. Nuk është sovranizmi ky zonjë. Ura ibrit është hapur për këmsor. Zotëria do të hapë urën për automjete. Masnej ka dhe disa urët tjera. Për automjetet, kjo ndikon në shkëmbime tërtare, pra jep një kontribut pozitiv. Pse nuk i paguen tash? Pse të mos hape? Pse nuk i paguen tash? Sa ko punëtorët në Trepçe? Ajde në që nuk janë të paguar punëtorët në Trepçe? Zonë, kështu e disi edhe Betejën me Vučićin, jo nuk elqoj Trepçen, elqoj Trepçen. Edhe Vučićin nuk elqoj, kësë elqoj. Ishte Betejë e tjerëve për Trepçen, dhe se kishë ndorë asë Vučići dhe asë Albin Kurti. Albin Kurti e ka... Apo e bëjnë arbitrin të panë shumë ndërkomtarët në rastin e Kosovës dhe Serbis? Albin Kurti e ka për interesa personale të vetë vendosjes. Pik! Sa? Po pse do të funksionon të zgjedhjeve të ardhshme? Do funksionon të zgjedhjeve të ardhshme. E kanë funksion i bëri gjitha përpjekjet për ta çuar vendin në zgjedhje, duke e shpërndar parlamentin, por duke qëndruar qeveria Kurti e nuk e arriti dot, dhe sepse ndeshin e qendresën e fortë Haradinaj të Abdiçikut dhe i thanë të shbehet një të rëzot qeveria, pastaj të shbehet parlamenti. Pra, sepse duhet një qeveri tjetër, Albin Kurti i ka hum kotat, unë e kam respektu Albin Kurti, në respektuar përdej sa është përfaqësues i votës së popullit Kosovës. Kurse sa përdeni të zotit Krastiqi, edhe sa përdeni në tënde, familjarisht, i kam tre katë dëshmorë, që nga lidha shqiptare i Prizrenit, e dejnë luftën e fundit në Kosovë, dhe edhe familjarisht edhe përfaqësuar Malçinë Gjakovës si më kryeqytet i luftës për Kosovës dhe kryeqytet i mjekpritjes së mira vëllezërve tanë nga Kosova. Pra kemi kontribut të jashtëzakonshëm për Kosovën, për shërimin e kemi pas detyrim vëllezëror. Sigurisht në rastin e 25 vjetorit zonjë, çfarë ka bërë konkretisht zoti Albin Kurti për këtë trev të shuar të Malçinë Gjakovës që historikisht pra për 200 vjetë ka qenë përcaktuese e fateve të kombit, me konferencët e mëdha qënë nga Tanzimati, qënë nga lidha shqiptari prezidentit, qënë nga kuvendi unikut, gjerë në Shkup, me datën 11.5 Shkup vitit 1912, o që liur Shkupi duke hyrë forcët i Sabolitinit e të Bajram Curit. Mira forcët që kanë që liur Shkupin, e kanë kërkuar që të që liurohet Shkupi e të bashkohet 4 vilajetet në një vilajet vetëm, me kërë qytet Shkupin, që pashtaj u pasu me shpallin pabarësisë në Vlorë. Kurse sot, jemi në 5 shtete. Për qëfar? Sepse përdorim që ishtën komtare për utilitarizm politik. E qartë, përndoshta nuk shkonte si paralele për t'ja atribuar Albin Kurti të situatë. Pse si shkonte si paralele? Pra, se po diskutojmë për të shkuarën, më shumë se sa për të tashme. E tashme një kesh, pra, unë bërë të shkuarën, sepse nuk ka tashme pa shkuarë. E bërë të tashme, sepse zëtëria ka përdorë shumë njërë, ka përdorë targët, postën, ka përdorë urën, a u dëtërua të përdorë vendimin e gjykatës kushtetuese për manastirin e Deçanit. E përdori sa përdori dhe me në fund u dëtërua që të pranoj. Pra, o sensacionin... Pra, këtë rëgon se ka pasur një koordinim të veprimeve dhe vendimeve të ti me faktori ndërkomtar. O sensacionin... Për të normalizuar sa më shumë ardhënje për Serbinë. Kurti ka deklaruar që e pranoj o sensacionin, e pranoj doktrinën e hartuar nga Franco-Gjermane, e ka pranuar marveshën e orit, ka thënë pasaj do të qojnë një gjukatë kushtetuse, doli si nuk e ka dërguar një gjukatë kushtetuse, pasaj do tha për 8 dit do bëjnë një draft të ri. Presidentja Kosovës, Zonja Usmani, kërkoj ndimin e Shtetet e Bashkuar të Amerikës. Shtetet e Bashkuar të Amerikës thënë i afrojnë konsulent për hartimin e një draft të ri. Jemi në kushtet kur ka një ishi analiste jetës politike shprejnë se nëse Kurti pengon projektin Franco-Gjerman për para se Trump të vi në pushtet, pra gjithmonë nëse do të vi në presidencialet e nëntorit në Shtetet e Bashkuarat Amerikës, mund të jetë rezik për Kosovën. A mendoni ju se Shtetet e Bashkuarat Amerikës mund të ke një qasje ndryshe nëse do të ndryshoj drejtimi i shtëpisë bardhë? Në ndërruar Dafina, gjitha opinionet e mija, mendimet e mija, i jepi nga kërëvështrimi i levizjeve geopolitike që është ka të ndisur globi për e quaj. Dhe në funksion kësaj, kam respekt shumë për zotin Azgan që vetë në bjemi tina mjep me kuptuar shumë dhe e ndjek në për intervista. Mirë po, edhe i respektoj mendimet të ndryshme, dëmonë që janë
kundër asaj çfarë unë mund të them tash. Mirë po po i them zotit Azgan që po këta ndërkombëtar, të cilët i u koordinuan më herët për dhënien e hektarëve malit zi për liberalizim viza, dhe po këta ndërkombëtar, edhe përkundër që Parlamenti i Kosovës e votoi domethënë vijën kufitare me malin e zi, pikërisht ta mbajtën për liberalizim viza deri në vitin domethënë së fundmi, akoma një vit nuk e kemi. Domthonë nuk është çdo gjë që ata thonë ndërkombëtarët, sepse nën tavolin luhen gjërat të cilat opinioni publik vështirë se mund të akceptoj. Sa i përket pyetjes tuaj, te mundësia e ardhjes së Trumpit në udhëheqjet të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nuk e shoh rrezik për Kosovën, por e shoh rrezik për Perëndimor. Sepse plani franko-gjerman, siç thash edhe më herët, është kundër interesit amerikan. Dhe pikrisht lëvizjet tani që po dalin pa, domethënë për protestat e shqiptarëve në Luginë të Preshevës, Medvezës dhe Bujanovicit, vinë si një reagim për t'i dhënë Evropës, dhe po që se nuk arrini e marrëveshjen si mas pikave për njohje reciproke me Serbinë, mund vije deri te ndarja e kufive që është në kundërshtim me interesat e evropianëve, sepse amerikanët pastaj përmes shqiptarëve të Luginës do ta kontrollonin korridorin e dhënë. Që thash është ka rëndësi të jashtëzakonshme për Evropën qendrore sidomos. Zoti Kasiqi, pse mendoni se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë kundër planit franko-gjerman, kur në fakt të përfaqësues së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vazhdimsi, pra përfaqësues të diplomacisë amerikane, kanë theksuar se procesi i dialogut të Kosovës dhe Serbisë kalon përmes Bashkimit Evropian? Dëgjon, e nderuar Tafina, ne e kuptojmë diplomacinë. Mirë po mesajët që vinë nga njerë ko paskohet, na jepim për të kuptuar dhe vetë analiza politike edhe proceset që le pëndodhen, ka një polaritet mes vetë perëndimore sa i përket rajonit Balkanit. Sepse tani më këtu të përfundoj, këtu ka disa akter kryesor që janë këtë rast. Anglo-Sakson po i qesë në një anë, Evropian, Bashkimi Evropian si tërsi me dy akter kryesor që janë francezët dhe gjermanët, turqit që tani më janë fuqizuar për shkak të specifikave të shqiptarve si pjesë e besimit islam me përqindje të madhe dhe ndikimin që ne kanë pas për 5 shekuj të fundit, dhe synimet e Rusisë që edhe pse nuk ka fuqi Rusia tani në Ballkan, po përmes Serbisë bënë përpjekje të destabilizoj, të i pengoj shtetet e Balkanit jug përëndimor të integrohen në struktura euroatlantike, dhe se këtu luhet loja dhe më thënë konkretisht geopolitike. Se rezultat i saj, ne Kosova dhe Serbia akoma jemi peng i këtyre proceset, sepse po them edhe njëherë, ka një përpjekje për të nda kulaqin e interesave të fakturve apo fuqive të mëdha ato të cilat unë i përmenda. Mirë, një reagim në mënyrë të përmbledhur, jemi në tek kalim të minutazhit. Unë dëgjova zotin Krasniqi dhe sigurisht unë jam i prirur të besoj ato që dëgjoj si politikan dhe nuk merrem me analizë konspiracionesh e çfarë luhet në tavolin. Por të përpiqesh, nuk është konspiracion gjeopolitik aktuale. Të përpiqesh zotin Krasniqi, pushtetarët e Kosovës të përpiqen për të institucionalizuar anti-amerikanizmin edhe të Shqipërisë, është gabim fatal. Është të humbasësh rrugën në borë shtëpisë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës që nga Wilsoni i madh, gjerë tek Nixoni në 74 që ka dhënë pavarësinë substanciale të Kosovës, autonominë substanciale të Kosovës, te George Bushi, Bill Clintoni, Buldazeri, i Balkanit, Holbrooku, që ka certifikuar ndërkëndarisht ushtrinë qëllimtarit të Kosovës, të Medlin Albrighti, të Westy Clark, Walker, pra janë të gjithë
personalitet e Shtetit Bashkuar të Amerikës që kanë dhënë kontribut jashtëzakonshëm dhe kanë realizuar ëndrrën 600 vjeçare që nga kryengrihja 1389 zotëri dhe po në 1989 Miloševiçi po në atë fushë tha sot ka filluar lulëzimi i Serbisë re. Pra të godasësh sot Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ta detyrosh Shtetet e Bashkuara të Amerikës deri aty sa presidenti Joe Biden nuk e uroi 55 vjetorin kryeministin e Kosovës për popullin e Kosovës, këtu nuk ka ndonjë gjë politik e ndonjë diplomaci të madhe për të mos u kuptuar. Çdo veprim i pa koordinuar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është gabim fatal dhe është kosto që jepet popullit të Kosovës. Zotëri, dhe shqiptarët e Kosovës duhet ta dinë shumë mirë, kë ka drejtues grupi parlamentar? E ka Dejona Mihalin, që lidhje ka me shërbimet sekrete greke. Dejona Mihali që është drejtuese e grupit parlamentar të vetëvendosjes. A është konspiracion edhe ky? Jo, s'është konspiracion fare. Nga shkon ajo, nga ka ardhur atje? Ky s'është konspiracion fare, zotëri. Kjo është e vërtet historike dhe bisedat e Mimoza Kusari Lilat konspiracion janë, që kërkon të heqjen e ushtarëve të UÇK-s, tu heqësh kontributin ushtarëve të UÇK-s, edhe njerëzve nga Shqipëria të cilët kanë dhënë kontribut për shkakun se kanë një pension tjetër. Kjo është mosmirnjohje e Zotit Kurti dhe mosmirnjohje e ekipit të Zotit Kurti kundër shqiptarizmit. Dhe me veprimet që ka për Albin Kurti do të jetë nën grata nga shqiptarizmi. Shqiptarizmi do ta shpallë nën gata me veprimet e tij që i ka bërë dëm shkupit, sepse fol edhe për Malin e Zi. Edhe Malin e Zi. Zotja Klaj, jemi në kalim të minutave. Edhe minutë. Një koment të fundit. Ta mbyll edhe Malin e Zi. Miku Krasniqi nga ta mbyll edhe Malin e Zi. Se fol edhe për Malin e Zi Krasniqi edhe me drejtë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e dhanë kontributin e tyre. Patën për herë të parë kryeministër Abazovićin, i cili firmosi marrëveshjen me kishën serbe, zotëri. Kjo është e pafalshme për shqiptarët, që shkojnë si shqiptar dhe nuk dalin si shqiptar nga kultura ku janë ulur. Dhe për të rregulluar përsëri gafën e Abazovićit, ata dërguan ambasador të Shtetit Bashkuar të Amerikës në Malin. Do të na marrin shumë kohë nëse ndalemi tek të gjithë. Jo, kjo është gjë politike. Te të gjithë panorama politik shqiptar shkuan. Ndoshta keni një reagim në lidhje me analizën, replikën që bëri zoti Haklaj sa i përket çastjes që ka pasur Albin Kurti. Kam të shih flas për individ. Tash edhe një herë filozofia analitike na ka mësuar që ti analizoj veprimet, jo fjallë, ne veprimet në veri të Kosovës janë interes i shtetit Kosovës, mund këtë divergjensa është e natyrshme, sepse thashe në njerë ka është disa akter të fëqeshën të cilët penetrojnë në rajonën e Balkanit, edhe Kosovë, edhe që gjdo qeveri dhe mund është ndikushme nga këto procese, është gjë normale, mirë po, unë e shumë me pozitivitet, sa për njëftim për kolegur jam puro pro-amerikan, edhe lëboj, dhe më thonë, që politika anglo-saksone të gavnjej për në rajonën e Balkanit, sepse vetëm me politikën anglo-saksone ne i arrim, dhe më thonë, ato të drejta që janë mohuar për dy shekuj në pohi matutje. Nëse vije Trumpi në pushtet, do të dinamizoj proceset e rajonit Balkanit për të konsoliduar apo për të penguar dhe më thonë tendencat për dhe një luft eventuale, sepse pragmatizmi ti, dhe më thonë, njerë për të kuptuar që ndoshta politika e jashme politikës amerikanët dhe tjetë më konkrete. Zoti Krasniqi, shumë knajsi të kishim në breaking. Për Zoti Krasniqi, në të këfjallësh, Zoti Krasniqi, me qenë që the, jam pro-amerikan, amerikanët këto ditë kanë dhënë mesazhe të qarta, kanë patur mysafir në Departamentin e Shtetit Amerikan dhe institucionet rëndësishme, Bedri Hamzin, kryetarin e komunës Mitrovicës, i cili është i kandiduar për kryeministër nga Partia Demokratike Kosovës, besoj kanë qenë mesazhe të qarta dhe kanë qenë politikë për tej diplomacisë, kanë qenë politike drejt për drejt. Ne nuk dija keni ndjekur, sepse të bëjnë protesta në veritë Kosovës, Vučići, e të thrasësh shqiptarët në Mitrovicën e jugut, e të bësh protesti, unë këtë nuk e kuptoj. Zoti Haklaj, Zoti Krasniqi, kënaqësi të kishim në breaking, shkojmë në publicitet, do të ndalemi pas pak tek zhvillimet të tjera, ka një rritje të tensionit mes Iranit dhe Izraelit, ndërhyrja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, do të jemi pas pak me ekspertin për çështjet e sigurisë, Bedri Eledin, andiqni.
Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të Breaking. Në këtë moment do të ndalemi tek të tjera konflikte në lindjen e mesme. Ka një përshkallëzim të tensionit konkretisht mes Iranit dhe Izraelit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë dërguar në ndecë me raketa drejt lindjes së mesme. Po ashtu ka edhe një sër reagimesh. Presidenti rus Putin pas ofensivës ukrainase është shprehur se duhet të dobojnë armikun nga territoria, ata do të marrin përgjigje siç e meritojnë, nisur edhe nga zhvillimet pozitive të ditëve të fundit në fakt të kampit të Ukrainës. Kemi në një lidhje të drejtë për drejtë Bedri Elezin, ekspert për çështje të sigurisë. Zoti Elezi, përshëndetje, faleminderit që pranuat ftesën. Gjithashtu përshëndetje, faleminderit për mundësinë. Në mënyrë të përmbledhur edhe për teleshikuesit, ne do të përcjellim një material sa i përket tensioneve tashmë në lindjen e mesme. Ne kemi përcjell prej muajsh në fakt Izrael-Palestinë, së fundmi jemi mes Iranit dhe Izraelit. Ndjekim shkurtimisht dhe kthehemi në studio. Sekretari Amerikan i Mbrojtjes Lloyd Austin ka urdhëruar dërgimin e një nëndecëje me raketa të telekomanduara në lindjen e mesme, njoftoi Pentagonit të dielën. Frika për sulme të mundshme nga Irani dhe aleatët e tij është rritur në lindjen e mesme pas vrasjes së liderëve të lartë të Hezbollahut dhe Hamasit javët e kaluara. Në një deklaratë përshtyp pas bisedës me Austin dhe homologut të tij izraelit, Pentagoni tha se sekretari Amerikan i Mbrojtjes urdhëroi gjithashtu që aeroplan mbajtësi Abraham Lincoln të përshpejtojë dislogimin në rajon. Sekretari Austin përsëriti për kushtimin e SBA-s për të ndërmarrë çdo hap të mundshëm për të mbrojtur Izraelin dhe nënvizoi për forcimin e pranisë së ushtrisë dhe armëve amerikane në lindjen e mesme pas përshkallëzimit të tensioneve rajonale, thuhet në njoftim. Më herët ushtria amerikane kishte njoftuar për zhvendosjen shtesë të avionëve luftarak dhe luftanieve në lindjen e mesme, pasi Washingtoni synon të përforcojë mbrojtjen e Izraelit. Ismail Haniyeh, lideri politik i Hamasit, u vra në Teheran më 31 korrik, në një sulm i cili nxiti kërcënime për hakmarrje nga Irani dhe Izraeli. Irani fajsoi Izraelin për vrasjen e tij. Izraeli nuk e ka marrë përsipër përgjegjësinë, por as nuk e ka mohuar atë. Vrasja e Haniyeh dhe Fuad Shukur, komandanti i lartë i grupit militant të mbështetur nga Irani, Hezbollah, ka rritur shqetësimet se konflikti në Gaza mund të shndërrohet në një luftë të gjerë në lindjen e mesme. Irani ka thënë se SBA ka përgjegjësi në vrasjen e Haniyeh për shkak se mbështet Izraelin. Ndërkohë, disa pjesëtarë të personelit amerikan u plagosën si pasojë një sulmi mbi një bazë ushtarake amerikane në Irak, thanë tre zyrtarë amerikan për agjencinë e lajmeve Reuters më 5 gusht. Mirë, ndoqëm edhe materialin në mënyrë të përmbledhur, çka ka sjell edhe këtë tension mes Izraelit dhe Iranit. Zoti Elezi, mendoni se në këtë situatë mund të ketë një zgjerim tashmë të konfliktit edhe më tej, përkundër përpjekjes për të ulur në dialog edhe për të zgjidhur edhe përplasjet konfliktin disa vjeçar mes Izraelit dhe Palestinës? Po, pandeshëm. Në fakt ajo që shohim deri tani në lidhje me zhvillimet situatës së sigurisë në lidhjen e mesme, mund të themi se jemi para një situatë shumë të rëndë sigurie, sepse ka informacione apo edhe sinjale të qarta se ekziston rreziku që Irani të kryejë veprime ushtarake kundrejt Izraelit pas rastit të vrasjes së liderit të Hamasit në brenda Iranit në Teheran, ku sipas autoriteteve të Iranit është Izraeli ai i cili ka kryer vrasjen e tij dhe nikosisht është mbështetur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Morë pra syrë këto fakte, atëherë kujtoj se ka rrezik që kemi një përshkallëzim të situatës sigurisë dhe përfshirjes së një përplasje serioze mes Iranit dhe Izraelit, me çka ne kuptojmë se do të kemi zhvillime të reja përfshirjes të shumë faktorëve të tjerë të sigurisë në lindjen e mesme, sepse siç e dini ka akoma përplasje në Liban, pa ashtu ka dhe disa zhvillime në Jemen, dhe krejt këto mund të na thonë se zhvillimet të reja në statën e sigurisë mund të kemi në lindjen e mesme apo mund të kemi një përshkallëzim të gjerë të zhvillimeve luftarake në atë zonë. Dhe si mendoni se do të ndikojë vendimi i fundit i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të dërguar nëndecë me raketa drejt lindjes së mesme pas tensionit të ri mes Izraelit dhe Iranit? Çfarë ndikimi do të ketë ky vendim, ky qëndrim i Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Ne vetëm vetëm që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë një
strukturë e organizuar ushtarake, e cila ka ofruar në vazhdimësi kapacitetet e tyre ushtarake në llogaritë të sigurisë në lindjen e mesme. Në rastin konkret që bazi janë të shqetësuar se ekziston rreziku që Irani të marrë aktivitetet në drejtim të Izraelit dhe se të njëjtit janë të fokusuar që të ofrojnë mbështetje për Izraelin në rast se Irani do të orientojë, do thotë, forcat e saj në drejtim të Izraelit dhe bazuar në këto qëndrime të Shtetit Bashkuar të Amerikës, ne mund të konstatojmë se ka një përpjekje të SBA-s për të vendosur dorën e saj në situatën e sigurisë në atë pjesë dhe nikosisht besojmë që ky veprim i SBA-s, kjo lëvizje e SBA-s e flotës së saj amerikane mund ndikojë ndoshta edhe në vendimet e Iranit në lidhje me atë se do të godasë apo jo Izraelin. Ju e dini që në rast se ka një mbështetje për Izrael nga SBA dhe aleatët e saj, ndoshta Irani do të jetë në një pozicion jo të mirë për të marrë veprime të cilat vështirë se do të mbështeten nga Rusia dhe Kina apo shtetet të tjera që kanë inkurajuar, mund të themi, disa zhvillime të jo sigurisë dhe kanë inkurajuar Iranin që të bëjë veprime në kuadër të jo sigurisë në lindjen e mesme. Unë mendoj që vendimi i SBA-s për lëvizjen e flotës amerikane është vendim i cili ka të bëjë me mbështetje të sigurisë dhe nuk ka ndonjë orientim të ndonjë vendi të caktuar apo për të cenuar suverenitetin e Iranit, por për të ofruar, mund të themi, mbështetje ushtarake në situatën e krijuar që mund apo që mund të krijohet atë ditëve në vazhdim në lindjen e mesme, përkatësisht në përshkallëzim të situatës së sigurisë mes dy vendeve, siç është Izraeli dhe Irani. Konflikti i ri duket se e ka lënë paksa jashtë vëmendjes edhe atë që ka ndodhur mes Izraelit dhe Palestinës, planin e propozuar të paqes nga Biden, përpjekjet për të ulur palët. Çfarë po ndodh në paqen e mundshme, pra në procesin e dialogut, sepse paqja është ende larg nëse mund ta cilësojmë të tillë, por çfarë po ndodh sa i përket procesit të dialogut? A pritet të ketë një përpjekje reale në këto kohë teksa kemi një tjetër tension mes Izraelit dhe Iranit? Në fakt, ju e dini që pikërisht është situata krijuar në Hamas, të cila ka arritur që të shkaktoj probleme të sigurisë në lindjen e mesme dhe të shpjellë përplasjen mes Izraelit dhe Iranit. E sidomos në rastin e fundit, e shkojmë qartë se Izraeli do thotë është fokusuar që të godas të gjitha celulat udhëhecit apo edhe liderët e Hamasit, të cilët të së fundi kanë gjetur shtrëhim edhe në Iran, siç e pamë edhe vetë të vrasën apo organizimin e një atentati ku mbeti vrarë udhëheci i Hamasit. Në këtë aspekt, se sa mund të jemi afër një mundësie për të ofruar situatë të re sigurisë në pjesë, unë duhet besoj se Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë bërë të qartë, madje zëvës presidenti dhe kandidatja për presidenti e SBA-ve pat një deklaratë të fortë e cila dënoi ashtu për aktivitetet e Izraelit në drejtim të civilëve në Hamas dhe njëta tha se SBA-t janë të përkushtuar që të garantojnë mbështetje të vazhdueshme për organizimin e një aktiviteti që ka të bëjë me paqen në atë pjesë. Unë besoj fuqishëm që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatët e saj do të arrijnë që të sjellin marrëveshje paqe në atë pjesë, por që ka disa struktura siç janë Irani dhe partnerët e tyre të cilët Hezbollah, sidomos në anën tjetër, e cila në vazhdimësi po bën veprime të cilat po minojnë përpjekjet e botës tjetër për të sjellur paqe. Neve, siç kemi informacione, SBA-t mendojnë që e vetmja zgjidhje e duhur në atë pjesë është krijimi një bazë ushtarake të NATO-s në zonën ku kishte pasur në kontroll më parë Hamas dhe të njëjtën vend ta garantojë një strukturë ndërkombëtare siç është NATO e sigurisë, e cila më pas do të krijojë mundësi që të ketë institucione lokale në atë pjesë dhe ndoshta zhvillime që kanë të bëjnë kryesisht me çështje politike dhe jo ushtarake.
Ndërkohë, do të ndalemi në këto minutat të fundit, zotje Lezi, tek një tjetër situatë konflikti mes Rusisë dhe Ukrainës. Ndërkohë, të dhënat e fundit bëjnë me dije se ushtria Ukrainase është futur rreth 30 kilometra brenda tokës ruse. Rrjedhimisht ka pasur edhe një evakuim nga ana autoriteteve ruse të banorve në një pjesë të rajonit jug perëndimor. Një reagim i menjëhershëm i Putin. Duhet të dobojmë armikun nga territori ynë, ata do të marrin përgjigje siç e meritojnë. Çfarë po ndodh? Siç e dini ju, edhe në lindjen e mesme është Rusia e cila ta mbështet dhe ka inkurajuar zhvendimet e jashtësigurisë duke tentuar që vëmendjen e SBA-ve të NATO-s dhe partnerëve të saj nga zhvendimet në Ukrainë ta bartë në një vend tjetër siç është dhe më thonë Palestina apo dhe zhvillimet tani të fundit mes Izraelit dhe Iranit, e që në fakt krejt e vërteta është se Rusia dëshirat që të ketë një defokusim të fortë ndërkombëtare të sigurisë nga zhvillimet që ndodhe në Ukrajinë në drejtim të zhvillimeve të reja që mund të ndodhe në lidhje në mesme se një zonë e fuqishme interesit amerikanë. Në netin i parë se ka një progres të jashtë zakonshëm të forcave të Ukrajinës të cilat po mbështeten nga SBA-t dhe partnerët e saj, siç është NATO, të cilat rezultate mund të themi janë të prekshme, sepse tani më Ukraina ka zhvilluar aktivitetet e saj brenda territorit të Rusisë, me çka do të thotë se këto janë veprime tekniko-ushtarake dhe veprime shumë inteligjente, sepse nga këto zhvillime do të kemi mundësi që të detyrohet Rusia për të ulur në tavolinë dhe për të mbyllur qasjen e saj në drejtim të luftimit të Ukrainës apo marrjes në kontroll. A besoni se mund të finalizohet një skenar i tillë duke parë edhe reagimin e fundit të presidentit rus Putin? Unë jam i sigurt që sjellja e luftës mbrenda Rusisë për Putinin do të ketë goditja më e ashpër e mundshme që i ka ardhur aty dhe do ta detyroj të njëjtin që të ofroj marrëveshje paqe në atë zonë dhe ndoshta do të rriqet përfundimisht sepse u shtrëguar qartë se Putin jo që nuk mund ta mbajë Ukrainën e të pushtuar, por ndoshta do ta rrezikojë edhe vetëm si. Ndërkohë, deri tani, pra ne po përcjellim të dhënat më të fundit, të qoftë për parimin e ushtrisë së Ukrainës, të qoftë nga ana tjetër edhe reagimin e presidentit rus Putin. Por, jemi në kushtet kur ka një përshkallëzim, ka një rritje të tensioneve në lindjen e mesme. A është vëmendja e aleatëve të Ukrainës mjaftueshëm në konfliktin e saj që ka me Rusinë sot? Jemi të sinqertë, edhe vetë lëvizja e flotës amerikane në drejtim të situatës sigurisë, në drejtim të lindjes mesme, është një lloj defokusimi, kuptohet, i forcave amerikane të sigurisë nga zhvillimet që ndodhin në luftën me Rusinë, në drejtim të zhvillimet që ndodhin atje në lindjen e mesme. Por duhet kemi parasysh një fakt tjetër se është NATO, janë shtetet e tjera, për shembull Britania e Madhe, shtetet e anëtare të aleatë të NATO-s, anëtarët e NATO-s janë të përmbushtuar qartazi për të mbështetur në vazhdimësi Ukrainën dhe besoj që nuk do të ketë një mund të themi një mundësi nga Rusia për shfrytëzuar këtë lloj defokusimi për cilën si shaqa më parë e ka organizuar dhe mbrapa krejt zhvillimin në lindjen e mesme sigurisht që janë Rusia dhe Kina duke nxitur Iranin për një situatë apo një përshkallëzim me Izraelin në mënyrë që SBA-t mos kenë mundësi të janë të orientuar fuqishëm dhe mjaftueshëm në zhvillimet që kanë të bëjnë me disa çështje siç janë për shembull demokracia brenda Kinës, mbështetja e aktiviteteve demokratike brenda Kinës apo edhe situata në Ukrainë dhe për forcimet e saj që janë bërë në Poloni, në Estoni, në vendet ku apo vendet baltike ku Rusia kishte pretenduar që dërgoj forcat e saj apo të invadoj këtë zonë. Prandaj mund të themi që janë përpjekje strategjike të dy bloqeve. Ne vetëm që është Rusia me aleatët e saj e cila tenton të shkaktoj jo siguri dhe është SBA-ja me aleatët e saj që tenton të ofroj siguri gjithë globin. Prandaj këto dy grupe apo këto dy tabore janë duke bërë përpjekjet njëra për të destabilizuar dhe tjetra për të stabilizuar. Dhe unë besoj që SBA-t dhe aleatët e saj do të triumfojnë dhe do të arrijnë që
krahas përpjekjes së Rusisë për të hapur vrasat të reja të zjarrit, qoftë në Lindjen e Mesme, qoftë nga Ballkani, ju dini që ka pasur disa sinjale për të hapur vrasat të zjarrit aty në Ballkan, në mënyrë që kemi të fokusojm deri më tani. Inteligjenca e NATO-s, inteligjenca e Shabab dhe partnerëve të saj ka treguar një performancë jashtëzakonshme, duke arritur që të menaxhojë këtë situatën dhe kështu kemi avancim. Të kemi progres të Ukrainës në drejtim të Rusis dhe njëkohësisht të shpresoj që do të kemi edhe një triumfim të shërbave për parandaluar një përplasje mes Iranit dhe Izraelit dhe njëkohësisht për të krijuar një bazë ushtarake në Palestinë dhe për të sjellur paqen për gjithmonë atje. Dhe së fundmi, ju sollët në vëmendje edhe përpjekjen e Rusisë për të destabilizuar Ballkanin përmes së Serbisë, aleatit të saj. A shihni ju sot një rrezik potencial edhe pas zhvillimeve të fundit që lidhen me veriun, qoftë mbyllja e degëve të postës serbe, tashmë së fundmi edhe vendimi i qeverisë së Kosovës për mbylljen, për hapjen e urës mbi lumin Ibër edhe për mjetet, përveç se për kalimtarët që është aktualisht funksionale, protesta që bën para pak ditësh përfaqësues të popullsisë serbe në veri, reagimet e vazhdueshme të presidentit serb Aleksandar Vučić? Po, në fakt Rusia për të arritur qëllimet e saj duke përhapur sa më shumë zjarra, duke mbështetur sa më shumë aktivitete jo sigurie në vendet e tjera, e kemi parë që ka pasur në fokus të dhe Ballkanin. Dhe dihet qartë edhe se dy burime të saj, të cilat mund përdoren për eskalimin e situatës sigurisë, janë situata e sigurisë në veriun e Mitrovicës për shkak se po përdoren serbët lokal dhe njëkohësisht janë kufi, përdor pashtu serbin si një aleat i fuqishëm në situatë për të stabilizuar dhe njëkohësisht Republika Srpska në Bosni. Janë dy burime të cilat në vazhdimsi Rusia po tenton të i përdorë për mes aleatëve të saj, po ashtu kemi parë edhe një fokus të Rusisë në mbështetjen edhe zhvillimeve të reja. Kemi parë për shembull zhvillimet që kanë të bëjnë me malin e zi, ku kemi forca ruse të cilat janë kanë ardhur në pushtet dhe po përçojnë mund të them mesazhe jo sigurie, dhe ne kosisht kemi edhe zhvillim edhe në Maqedoninë e Veriut. Në fakt krahas këtyre përpjekjeve që gjeopolitike Rusia po tenton që të eskalojë situatën e sigurisë në Ballkan dhe realisht Ballkani është i ekspozuar për një situatë të tretë sigurisë dhe kret kjo për shkak të fokusit që ka Rusia dhe duke besuar që është një goditje e mirë e SBA-s dhe aleatëve të saj në rast se goditen këto zonat e interesit të sigurisë së saj. Prandaj mund të themi që po, ka zhvillime, ne nuk parim të kuptojmë mjaftueshëm përpjekjet e qeverisë së Kosovës pavarësisht se janë natyrale dhe janë ligjore, siç është hapja urës apo çështja e vendimit në, ja kanë qenë disa veprime Kosovës të cilat mund të shfrytëzohen nga Serbia për të justifikuar më pas aktivitetet e saj të dhunshme dhe për të destabilizuar eventualisht veriun e Mitrovicës dhe më pas për të kaluar situata e jo sigurisë edhe në rajon. Ne duhet kemi shumë kujdese, sepse veprimet tona mund të monitorohen nga Rusia dhe njëkohësisht të përdoren për të bindur serbët lokal për të mbështetur operacione sekrete të Serbisë dhe Rusisë me qëllimin e vetëm destabilizimin e situatës sigurisë dhe defokusimin e forcave ndërkombëtare të sigurisë nga zhvillimet që janë në Lindjen e Mesme dhe në Ukrainë edhe në Kosovë. Kjo është qëllimi i Rusisë, ketë sa më shumë zjarre dhe ketë më pak menaxhim të fokusuar në një pikë të caktuar. Prandaj politika rajonale, sidomos neve që jemi aleat të fuqishëm të Shtetit Bashkuar të Amerikës, duhet të e koordinuar fuqishëm me SBA-n dhe anëtarët e NATO-s, njëkohësisht partnerët e saj strategjik, në mënyrë që të pamundsojmë sa më shumë realizimin e planeve sekrete të Rusisë dhe aleatëve të saj Serbisë në Ballkan. Zoti Elezi, shumë kënaqësi të kishim në këtë komunikim. Faleminderit që ishit me Breaking. Ne do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare. Në pjesën e fundit do të ndalemi tek zhvillimet sportive dhe përfaqësimi i Shqipërisë në lojrat olimpike, dy medaljet tashmë me përfaqësues shqiptar të naturalizuar, dy të huaj arritën, në fakt sot janë me pasaportë shqiptare, arritën të sjellin edhe medaljet olimpike në Shqipëri. Pas pak. Mirë, si që bëra me dije për para publicitetit, në këto minutat të fundit do të diskutojmë për sport. Në pjesën e parë do të flasim për lojrat olimpike 2024, Paris 2024 u përmbyllën, por edhe me një rezultat pozitiv për Shqipërinë. Dy medalje për herë të parë
të siguruara nga përfaqësuesit e Shqipërisë, dy të rinj të naturalizuar që përfaqësuan vendin tonë. Ndërkohë, nëse referohemi mënyrës se si janë përfaqësuar ekipet e tjera, Shtetet e Bashkuara të Amerikës fituan me 40 medalje ari, 44 argjendi dhe 42 bronzi, pra 126 në total, duke e rikthyer Shtetet e Bashkuara të Amerikës tashmë si dominues. Kam kënaqësinë të kem në studio kolegun Erion Halili për të ndalur më në detaje mbi mënyrën se si u përfaqësuar Shqipëria, në fakt konsiderohet një zhvillim shumë pozitiv, por cilat janë mundësitë për të ardhmen? Edhe më shumë do dua të ndalemi në këtë çështje. Erion, mirëseerdhe. Mirëseu gjej, faleminderit. Dy mundës të naturalizuar shqiptar ngritën flamurin dhe na siguruan për herë të parë dy medalje bronzi, dy medalje olimpike tashmë edhe për Shqipërinë në këtë kompeticion të rëndësishëm. A ishte e pritshme? Drejt, ishte e pritshme dy mundësit e naturalizuar njëri nga Osetia dhe tjetëri Çeçen, dy rajone ruse, le të themi, të cilët i pari Çermen Valjev vash për një viti tashmë përfaqëson Shqipërinë, ndërsa tjetëri Islam Dudaev për një kohë pak më të gjatë, janë mundës elitar, mjaft rezultativ, nga kanë dhënë medalje edhe në kampionate europiane dhe botërore të tjerë të zhvilluar para lojrave olimpike, ishin bashkë me Luiza Gegën, ishin në grupin e sportistëve nga të cilët ne kishim pritshmëri për të marrë medalje dhe ja dolën për herë të parë në histori të ngrenë lart flamurin shqiptar, të sillin dy medalje olimpike, ndonëse dy medalje bronzi. Është padyshim lajm i mirë fakti që flamuri shqiptar ngrihet dhe valvitet mes fituesve në lojrat olimpike, pasi ishte diçka që nuk kishte ndodhur në gjithë këto vite pjesëmarrje të Shqipërisë në këto lojra, por është njëkohësisht edhe ajo shija e hidhur që ta lë fakti që i kemi marrë dy medalje me dy sportist jo shqiptar dhe jo vetëm janë shqiptar tashmë, por që në fakt jo janë shqiptar të naturalizuar. Po, gjatë viteve të fundit. Rusi Valjev ka vetëm një vit që garon për Shqipërinë, ndoshta i ndikuar edhe nga fakti që rusisë nuk i lejoi të garonte në lojrat olimpike dhe në kompeticione të tjera sportive dhe pasi ndër vite ka përfaqësuar Rusinë. Dhe janë, jo vetëm janë jo shqiptar, pra shqiptar të naturalizuar, por janë sportistë që nuk janë rritur në Shqipëri, sepse okay, ka shumë vende të tjera, shumë shtete të tjera që përfaqësohen me sportistë që kanë origjinë nga vende të tjera. Kemi rastin e Francës apo dhe shumë vende të tjera që kanë sportistë me origjinë nga vende afrikane që i kanë dhënë medalje këtyre vendeve. Por janë sportistë të rritur në ato vende, ndërsa këta nuk janë rritur në Shqipëri. Këta kanë ardhur rishtazi në Shqipëri të ndikuar qoftë nga rrethanat që thamë Rusia që nuk garon dot, por edhe nga shpërblimi që shteti ka vendosur për të shpërblyer medalistët, fituesit e medaljeve. Të dy kanë marrë medalje bronzi dhe sipas ligjit për sportin duhet të fitojnë një shpërblim që është rreth 50 milion lekë të vjetra, 70 për medalje argjendi dhe 100 për medalje ari. Pra, pikërisht shpërblimi dhe rrethanat e krijuara me Rusinë ka bërë që këta të zgjedhin të përfaqësojnë Shqipërinë. Por kjo nuk do të thotë që federata jonë e mundjes është për të marrë shembull. Nuk do të thotë që sporti i mundjes në Shqipëri po prodhon sportistë elitar dhe po tërheq gjithnjë e më shumë të rinj. Përkundrazi, është një kampionat mundje shumë modest që organizohet me një pjesëmarrje shumë të ulët, shumë pak të rinj e ndjekin si sport. Ndaj, nëse kemi atë krenarinë që u ngrit flamuri shqiptar dhe morëm për herë të parë dy medalje olimpike, kemi edhe gjithë këtë keqardhjen nga mbrapa që nuk është se është një sport që ne na përfaqëson, nuk është se është një sport që kultivohet. Apo në fakt nuk sheh një dritje shile edhe në të ardhmen, sepse pjesa tjetër e ekipit që përfaqësoi Shqipërinë zhgënjyen, përfshirë edhe Luiza Gegën, nuk patë një rezultat pozitiv, kjo e fundit bëri edhe shpjegimet e rastit për një problem shëndetësor që kishte pasur muaj më parë, por në të ardhmen, a kemi ne ekipe të mundshme zinxhir poshtë stërvitë ndjem dhe vajza të Shqipërisë për të na përfaqësuar në lojrat e ardhshme olimpike? E shoh të vështirë pasi sporti është lënë në harresë, le të themi, disi nuk mjafton thjesht ai shpërblimi kur të vjen një medalje, sepse për të shkuar tek medalja shkohet fal një pule pune intensive ndër vite. Nuk shkohet tek medalja thjesht sepse shteti po të jep një motivim ekstra dhe ti do shkosh të bësh namin në për lojra olimpike apo kampionate europiane e botërore. Dhe këtu nuk po punohet fare me moshat, nuk po nxitet kultura sportive, qoftë nëpër shkolla, qoftë nëpër klube, qoftë klube kur kanë vështirësi klubet e futbollit, që është një nga sportet po themi më të popularizuar në Shqipëri dhe kanë shumë të vështirë të organizojnë akademi, të trajnojnë moshat. Imagjino sportet të tjera si mundja, volejbolli, basketbolli, peshë ngritja e tjera që është
grup peshgritje shumë pak qytete kanë në Shqipëri. Pra është gati e pamundur që ato të mbijetojnë pa mbështetjen e shtetit. Dhe shteti duket se ka zgjedhur thjesht të shpërblej fituesit, që në rastin konkret nuk janë as shqiptar, janë shqiptar të naturalizuar, por kjo nuk është një lajm i mirë për sportin në Shqipëri. Mund të jetë një lajm i mirë për Shqipërinë që merr dy medalje olimpike, por jo për sportin në Shqipëri. Mendoj që duhet të ketë politika konkrete për të investuar në sporte si një mënyrë shumë e mirë edhe për të orientuar të rinj drejt sporteve, por edhe për të trajnuar dhe për të pritur rezultate në të ardhmen, rezultate që do të na bënin padyshim shumë më krenar sesa këto dy medalje që na i dhan dy sportist jo shqiptar. E qartë. Ndërkohë dua të ndalemi pak edhe tek futbolli. Jemi në një periudhë merkatoje, po diskutohet shumë për shumë futbollist. Ndërkohë Strakosha ka ndërruar skuadër. Pra e kemi informacionin, ndërkohë që për shumë të tjerë është ende e paqartë. Çfarë do të sjell kjo periudhë nëse mund ta konsiderojmë merkatoje për futbollin? Strakosha ishte ndër të parët futbollistë të kombëtarës që ndroi ekip më njëherë pas përfundimit të Europianit, u bashkua me AEK-un e Athinës, ku i është garantuar një vend titullari dhe po luan rregullisht. Ky është një lajm shumë i mirë për kombëtaren shqiptare, pasi gjithë, po themi gjatë sezonit fundit, qoftë ai, qoftë Etrit Berisha, që janë dy portierë titullar, kanë luajtur pak ose as pak në klubet përkatëse. Tashmë të paktën kemi Strakoshën që po luan rregullisht, kemi Berishën që është ende pa ekip, i ka përfunduar kontrata me Torinon, por edhe me Empolin ku ishte i huazuar, është në pritje, ka disa oferta për të, kryesisht nga klubet të Serisë B. Mbetet për të parë, besoj që do të jetë një nga ato lëvizjet e orëve të fundit të merkatos, pasi vetë mosha e Berishës është tashmë e tillë që nuk mund të shihet si prioritar në klubet tjera, por do të jetë thjesht një zgjedhje e momentit të fundit. Pritet me shumë interes e ardhmja e Armando Brojës, edhe trajneri i ri i Chelsea-t Enzo Maresca duket se nuk e ka në planet e tij. Klubi e ka nxjerrë në shitje dhe dëshiron ta shesë më një herë, por fakti që Broja vjen pas i dëmtimit gjatë dhe pas një sezoni ku ka luajtur shumë pak, bën që skuadrat e tjera të interesuara për të mos shpenzojnë aq para sa Chelsea kërkojnë, dhe të gjitha kërkojnë në huazim. Besoj që duke u afruar fundi i merkatos, edhe këtu Chelsea do të lëshojë diçka, ose do të pranojë ta japë në huazim një tjetër sezon, ose do të ulë çmimin në mënyrë që ta shesë një herë e mirë. Rey Manej në Turqi e ka nisur si titullar dje kur edhe startoi kampionatit turk, por pas ndeshjes deklaroi se nuk është i sigurt nëse do të vazhdojë të qëndrojë aty. Ka oferta nga Italia, është një sulmues që e njeh Serie A, ka luajtur më herët me Interin dhe me Specian, ka sërish klube që janë të interesuara për të, mund të jetë edhe ai një lëvizje tjetër. Është rikthyer Yasir Hasani në klubin e Koresë së Jugut Gwangju, po luan rregullisht, ka shënuar edhe gol këtë fundjavë. Arber Hoxhaj tek Dinamo e Zagrebit po bën shumë mirë, edhe për të ka interes nga disa klube, por klubi kroat dëshiron ta mbajë edhe këtë sezon për ta sjellë në formë, po themi edhe më të mirë, për ta promovuar akoma më shumë dhe pse jo për të përfituar më shumë deri në fund të merkatos. Pjesa tjetër pastaj nuk priten lëvizje të tjera, janë në skuadrat përkatëse, të presin fillimin e sezonit në të gjithë kampionatet për të parë edhe rolin që do ketë gjithë secili, sa minuta do marrë, sa i rëndësishëm do jetë në formacionin e skuadrës përkatëse. E në fakt përballja e radhës e kombëtares shqiptare është në 7 shtator për ndeshjet e Ligës së Kombeve me Ukrainën në Prag. Sa do të ndikoj fakti që një pjesë e mirë e futbolistëve, siç ne po e diskutonim, të kombëtares nuk e kanë të qartë pozitën e tyre se ku do të luajnë për sezonin e ardhshëm? Një tablo më të qartë sigurisht që do ta kemi pas një apo dy javësh, pasi këtë fundjavë dhe fundjavën e ardhshme pritet të startojnë pothuajse të gjithë kampionatet ku luajnë futbollistë të kombëtares shqiptare. Është e rëndësishme që lojtarë si Rey Manej, Yasir Hasani, Arber Hoxhaj, Nedim Bajrami në Serin B me Sassuolon po luajnë rregullisht, edhe Kristian Aslani ka luajtur rregullisht gjatë miqësoreve të verës për të shohim nëse do të ketë të njëjtat hapësira kur të nisë kampionati. Futbolistët e mbrojtjes kanë marrë më pak minuta, përjashto Berat Gjimshitin që është një lider tashmë të Katalanta. Mario Mitaj po luan shumë pak në Rusi, por e kundër ta ndodh me Mirlin Dakun që është titullar, po shënon gola, po asiston tek Rubin Kazan po në Rusi. Pra është shumë e rëndësishme që jo vetëm futbolistët të kenë bërë ato lëvizjet e merkatos sa më shpejt, por edhe të jenë stabilizuar të fillojnë të luajnë, pasi shtatori vjen shpejt, jemi diçka më pak se sa një muaj nga ndeshja e parë zyrtare e Ligës së Kombeve që do të luhet në Prag ndaj Ukrainës, dhe trajneri Silvinho ka nevojë për futbollist në formë, për futbollist që jo vetëm kanë formë të mirë fizike, por edhe kanë marrë minuta, kanë ritmin e ndeshjes. Ndaj shpresojmë që të vazhdojnë të luajnë rregullisht këta që po luajnë dhe të gjejnë veten sa më shpejt të tjerët që janë ende në pritje për të mësuar të ardhmen e tyre.
Ndërkohë klubet shqiptare zhgënjyen në performancën e tyre në eliminatoret europiane, duke mos arritur të lënë gjurmë. Çfarë tregon kjo në lidhje me gjendjen e tyre aktuale, performancën e tyre në raport me futbollin? Në fakt është sezoni i disa të radhazi që zhgënjen, por ky ndoshta ishte edhe më i rëndi pasi nga të katër skuadrat pjesëmarrëse vetëm Partizani ka kaluar një tur. Të gjitha të tjerat janë eliminuar. Egnatia luajti dy ture pasi zbrit u eliminua nga Champions League dhe luajti në Conference League, por edhe aty u eliminua. Kjo tregon edhe një herë që cilësia e futbollit shqiptar është në rënje, nuk po arrim dot të ruajmë ritmin e skuadrave të kampionateve të ngjashme që kanë pothuajse të njëjtin potencial si i Yni. Pra jemi eliminuar kryesisht këtë sezon, këtë verë jemi eliminuar nga kundërshtar të cilët ne i konsideronim fest 5 apo 6 vite më parë nëse na binin në short. Pra i konsideronim lehtësisht të kalueshëm. Sa kë hap pas? Po ka shumë faktor. Një nga ato dhe më i rëndësishmi lidhet duke lidhur edhe pak me ato që diskutuam tek lojërat olimpike. Lidhet me mos prurjet e shumta më nga ekipet e moshave. Nuk është më interesi i dikurshëm për moshat që të merren me sport. Ka shumë më pak kushte për të ushtruar sport dhe për të ndjekur të gjithë hapat. Ka edhe një rënje të një zbehje, po themi, të interesit edhe të ardhurave. Vetë klubet po luftojnë shumë për një mbështetje nga ana e qeverisë nëpërmjet një ligji të posaçëm për të rritur të ardhurat, sepse duke pas të ardhurat të ulta është e vështirë që ti të konkurrosh në treg të marrësh futbollist cilësor, dhe kjo sjell pastaj të gjithë faktorët kur bëhen bashkë sillin atë që ti nuk ke më as prodhim vendas futbollist të rinj të talentuar, por as të tjerë cilësor nuk i merr dot nga tregu evropian të sillesh në Shqipëri dhe bën performanca të dobta zhgënjyese. Në qartë. Erion, shumë kënaqësi të të kisha në Breaking. Faleminderit. Mirë, ne kemi mbritur në fund të emisionit për ditën e sotme. Ishim në një transmetim të drejtë për drejtë nga ora 16:00, për afro 3 orë. Kemi përcjell zhvillimet kryesore të ditës, duke analizuar e diskutuar përmes bisedave me të ftuarit. Kemi ndalur tek situata e zjarreve, 47 vatra në të gjithë Shqipërinë gjatë 24 orëve të fundit, por duket se pjesa më e madhe e tyre vën tashmë nën kontroll. Problem mbetet situata në parkun kombëtar të Prespës, po ashtu në parkun arkeologjik të Finiqit, si dhe në disa zona të tjera, në qarkun në rrethin e Tropojës, të Dibrës, e po ashtu edhe të Bulqizës, sipas informacioneve që na erdhën edhe nga shefi, drejtori i shërbimit të zjarfikës, drejtori i përgjithshëm Cara. Po ashtu jemi ndalur tek ngjarja mjaft e rëndë në Pogradec, humbja jetës së një të riu 42 vjeçari 2 ditë më parë, u raportua nga policia fillimisht si një ngjarje aksidentale, më pas rezultoi se ai ishte dhunuar për vdekje. 4 persona janë vënë në prangat e policisë, një i dyshuar si autore, 3 të tjerë si mbështetës të tij, si fshehës të krimit, ndërkohë që familjarët e të ndjerit kanë hedhur akuza të forta për policinë, sipas tyre ka bashkëpunuar me autorët, ka tentuar të fshehë krimin, kanë kërkuar zbarje të kësaj ngjarje, në fakt një hetim të thelluar ka kërkuar edhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Rumbullaku. Mirë, unë ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët, do të shihemi nesër në orën 17:00. Deri atëherë, kalofshi bukur.